Gëzuar vitin e ri 2018, gëzuar në një edicion special të emisionit Tonight, të cilin qëllimisht kemi vendosur t'ja dedikojmë dhe t'ja kushtojmë disa të rinjve, të rejave, zotrinjve, djemve të këtij vendi, të cilët kanë pasur ide dhe japin shpresë për të ardhmen. Kur flas për ide, kanë dëshirë për të bërë gjëra, kanë mundësi dhe i kanë shfrytzuar ato pavarësisht terrenit vështirë, pavarësisht se çfarë është Shqipëria, pavarësisht se është vend i vogël dhe pavarësisht se ka shumë pengesa rrugës. Prandaj kanë vendosur që të flasim për modele frymëzuese, për shembuj që mund të shfrytëzojë të gjithë qytetarët e këtij vendi, pse jo, të marrim dhe të frymëzohemi prej tyre për të bërë diçka të mirë në 2018. Siç më tha edhe në emisionin e Krishtlindjeve nga Dom Gjergji, le të jetë viti i shpresës për shqiptarët. I shpresës, por edhe i suksesit. Më lejoni ta prezantoj pa humbur kot ftuarit e mi. Majlinda Ziu, mirëmbrëma, faleminderit që je këtu. Është mësuesja e vitit të shkuar, e 2017, e shpallur nga Ministria e Arsimit. Nga një institucion? Po, institucion i shoqërisë civile në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit. Ishte kënaqësi si ishte? Lodhje? Kene patjetër kënaqësi. Lodhja është disa vjeçare, po ishte kënaqësi. Kur vlerësohesh është vërtet kënaqësi. Vetëm diplom, letër apo kishte një shpërblim tjetër? Sigurisht. Vetëm kënaqësi emocionale do. Po, morale, le të them, mbështetje morale, po. Ju ka motivuar për më shumë? Sigurisht. Mësuesi si gjithmonë dhe ndihet gjithmonë i motivuar edhe nga një certifikat e thjesht, aq më tepër kur i evidentohesh në një numër mësuesish. Kështu që patjetër që është vlerësim. Po në 2018 ku do shkoni për te? Ka më diploma apo? Misioni vazhdon. Misioni i perfeksionimit nuk ndalet kurrë, kam përshtypjen deri ditën e fundit që kemi frym. Të falenderoj që je sonte këtu për të ndarë këtë model suksesi tuaj. Faleminderit. Kam kënaqësinë kem në studio Agnesa Vuthaj. Përshëndetje, ajo është sipërmarrëse. Ka një brand, marka e saj Agnesa Vuthaj, e kam ndjekur me shumë kënaqësi këto muajt e fundit, por tashmë ju keni vite që e keni biznesin tuaj. Ka tashmë 3 vite që kam filluar markën time, që po ashtu mban emrin tim, një linjë të çantave dhe këpucëve, të cilat prodhohen në Itali. Mirë po, shes në Kosovë, Shqipëri, po ashtu edhe në vende tjera. Vitin e shkuar kam filluar të shes edhe në New York. Është një brand që po rritet. Po rritet dhe në fakt na vjen mirë kur shohim marka shqiptare që ecin në tregun ndërkombëtar. Një bukuroshe si ju që hyn në botën e biznesit? Si e more vendimin? Kisha shumë vite që isha në fushën e modës, në fushën e spektakleve dhe çdo gjë e profesionit tim lidhej me të bukuren, me moden, me veshjet, me aksesoret. Kështu që ishte momenti që të bëj diçka timen, të krijoj një brand, të kaloj një hap tutje për të krijuar diçka të re, diçka që i mungonte tregut shqiptar dhe patjetër e kisha atë dëshirën që nga konkurset e bukurisë që të prezantohem edhe në vendet e tjera, që të dëgjoj bota për shqiptarët në përgjithësi. Prap krijova një brand me mundësinë e zgjerimit edhe në vende tjera, sepse doja gjithmonë që të sjell diçka nga vendi im edhe në botë. Thënë me këtë buzëqeshje dhe kaq bukur duket sikur shumë e lehtë ta bësh këtë, po në fakt është e vështirë? Sigurisht që ka shumë vështirësi. Domethënë ti ke net pa gjumë, stres, një diçka që nuk të ka dalë siç do ti e ke porositur ndryshe ta kanë bërë gabim, apo gjithçka kalon me atë buzëqeshjen e Agnesës? Jo, buzëqeshja është gjithmonë në fund ose ndonjëherë për fotografi, për televizione. Po si është versioni yt me nerva për shembull? Apo nuk ka? Më mirë mos të më shihni. Sigurisht që ka shumë punë, fillimi ka qenë shumë i vështirë, tashmë ka 3 vite edhe gjërat kanë filluar të stabilizohen. Jam më fokusuar, e di më mirë si shkojnë gjërat, e di në çka duhet të drejtohem. Mirë po fillimet gjithmonë janë të vështira, po besoj janë ato vështirësitë, ato sfidat e para të cilat na shtyn përpara. Falenderoj Agnesa që je këtu sot. Kam kënaqësinë gjithashtu Turian Hyskon ta kem në studio, është moderator televiziv. Ideatori shumë programeve, realizuesi edhe më shumë programeve, ka bërë një dansëm spektakolare vitin e kaluar, presim 2018 të vazhdoj prezantimin, model punësimi, frymëzimi, presim ta zgjeroj familjen 2018 e tutje, si do të prezantoj tjetër? Domethënë, unë një djalë me energji pozitive. Përgjithsisht kam shumë njerëz. Është nga ata të paktët kolegë që dërgon mesazhe urimi kur i pëlqen diçka. Po, kjo është pari, mund të flasim më vonë për këtë, po unë përgjithsisht kam një problem, duke qenë se emrin e kam Turian, dhe Turian është të gjithë më thrasin Turi, dhe në celularet e shumë njerëzve janë ose Turi i prallës, Turi i kubit, Turi i produktit, Turi Mosunxe, Turi Oktapod, Turi Falco, domethënë këto dhe mua pëlqen shumë që këto nickname-et nga mbrapa të jenë gjithmonë. Po në fakt sa tura janë?
njësht. Njësht. Po ai shumë frizohet si oktapod. Oktapod. Unë mendoj që brenda nesh ka shumë dimensione të cilat duhen zhvilluar në etapa të ndryshme të jetës, pa deliruar ose pa menduar që i bëjmë gjitha, por duhen eksploruar. Dhe në këtë kontekst mendoj që për aq kohë sa kam energjinë dhe fantazinë, unë e them shpesh që vetëm gjë që kam pasuri është fantazia ime. Në ditën që do më vdes fantazia, kam përshtypjen që do ndroj prefikse dhe unë. Nuk të kemi mes nesh. Nuk do jem dhe unë. Dhe kështu që në këtë kontekst, për aq kohë sa unë mendoj që mund të krijoj, edhe me dozën e dështimit brenda, nuk ka asnjë problem, se krijimi të ndihmon të bëhesh më i mirë, më i fortë, të njohësh më shumë veten dhe ambientin ku jeton. Për aq kohë sa mund të jemi një proces krijues, për mua gjithçka është okay. Unë do i gjej energjinë, do e nxjerr nga dheu dhe do ta tentoj atë gjë. Sa rezultat do ketë pastaj kjo është proces tjetër. Po ku i gjen forcën apo është brenda teje? Do të arrin ta shpjegosh çfarë si motivohesh? Do të pavarësisht të vështirësive për plasjes kokës mbas murit apo nuk para për plasje? Gols, jo, nuk e koka shumë e shejtë, kështu që kam përplas një aksident dhe më dhëmb. Her pas here që vë 10 vjet të dhëmb akoma dhe nuk duhet përplasur koka asnjëherë. Por unë vetëm gjë që realisht më krijon probleme në këtë pjesë është mos të fjeturit gjumë. Kjo është shumë shqetësuese, që kësaj s'di si t'ja bëj. Që me kalimin e moshës do shtohet. Jo, kur e bëj tani, domethënë, po dhe e shty të filloj të marr kështu qetësuesa, bara gjëra, vetëm këtë kam problem. Çdo gjë tjetër pastaj është shumë exciting, domethënë shumë e bukur që kur krijon ka një lloj adrenaline që nuk ta jep asnjë gjë tjetër. Dhe unë në fakt punë më të mira i bëj natën, kështu që jam nocturn si natyrë dhe mendoj që forca gjendet vetëm kur do ta bësh diçka, domethënë bëhen dhe unë këtë i them edhe njerëzve që marrin punë që janë më të rinj, se duke qenë se jam dhe njeri vet, që vetëm fillojeni, domethënë nuk ti fal njeri, ka shumë modele suksesi. Një gjë nuk vdes kur, njeriu i talentuar ose njeriu që ka këmbguljen e dur, ja del gjithmonë, domethënë. Edhe në një terren si ky joni. Absolutisht po. Domethënë mund ta shtjellojmë. Do ta diskutojmë rrugës, po. Mirë, kaq. Sepse në fakt dua të prezantoj dikë që më ka impresionuar vitin e kaluar, me një fjalim që besoj se la shumë vend për diskutime, debat në Parlamentin e Shqipërisë, preku shumë zemra, u komentua, u fut në ca portale, po më thonte pak më herët Rigerta Loku, faleminderit që je këtu, të cilët më duk se e kishin mërzitur derisa në telefonatën e parë pothuajse më refuzoi, tha jo, nuk vi se ishte shumë e lodhur nga mënyra se si e kishte trajtuar media. Po fal nostalgjisë që kishe për atë gazetaren këtë Elenorba, je këtu sot? Apo jo vetëm? Që ti themi të gjitha. Kur që atëherë, ku shikon lajmet Ilva, thoja unë, ku pse i thot kaq shpejt? Dhe ja ku jam tani. Rigerta, falenderoj që je vërtet këtu, sepse e marr me mend çdo thot të lësh punët e tua, familjen, vajzat e vogla, të vish deri në Tiranë për të folur, për të ndarë rastin tënd. Faleminderit Ilva. Një vit të mbar për të gjithë. Urojmë që ky të jetë një vit i mbar për të gjithë shqiptarët, kudo që janë, brenda dhe jashtë Shqipërisë. I mbar dhe me sa më pak lot. Ato i kemi lënë vitin që shkoi. Tani do luftojmë. Çfarë ndodhi në atë fjalim? Në atë fjalim ndodhi që unë solla ndjenjat e mia në një sallë parlamenti. Edhe të flasësh me zemër është e vështirë. Se nuk dua ta shoh më veten se e kam parë mjaft, ju lutem, kështu që unë isha përgatitur për të thënë diçka, isha e ftuar nga Evelina që është rrjeti shqiptar për zhvillimin rural, dhe do të thoja diçka të prezantoja veten. Kur hypa në atë foltore, thash, unë nuk jam këtu për të folur për veten, unë jam këtu për të sjell realitetin tim. Dhe solla realitetin tim. Dhe pikërisht unë përmenda një grua që ekziston vërtet atje në fshatin tim, solla një fshatare, sepse jeta në fshat është e vështirë dhe vijon të jetë e vështirë. Flasësh me ndjenja nuk është e lehtë, unë isha përgatitur që të qëndroj. Ta zotroje. Po, por trokitjet që më bën në atë sallë, sepse salla nuk ishte e mbushur me deputet, salla ishte e mbushur me fermer, me njerëz që përfaqësonin fshatin, me fshatar. Dhe sikur më thyen atë barrierën e ndjenjave. Unë solla ndjenjat e mia, solla atë çka unë jetoj për ditë në rrugët e mirëditës. Të ndikoi për mirë apo për keq ai fjalim në parlament? Çfarë ndodhi me zonën tënde aty ku jeton? Çfarë impakti pati? Po mendoj se nuk ka kaluar shumë kohë që kur është bërë ai fjalim dhe gjërat e mëdha duhen kohë për të bërë. Deri tani s'është bërë asgjë, kështu që ta qartësojmë dhe këtë.
për zonën ishte, kam marrë shumë komplimenta nga mirëditorët e mi, por jo vetëm nga mirëditorët, nga të gjitha vendet e Shqipërisë. Biles unë gjuaj rastin që ti falenderoj, sepse ka njerëz që unë nuk jam përgjigjur, sepse nuk kam mundur t'ju përgjigjem dhe ti falenderoj. Unë aty kam sjell vetëm realitetin tim. Kam qenë fjaltur, i themi, kam sjell fjalën, kam qenë ambasadore e një fshati, e një vendi, ku ndoshta dhe shumë fshatra dhe vende të tjerë kanë parë vetveten. Asgjë më tepër, nuk ka qenë as i përgatitur, as i parapërgatitur, ka qenë diçka spontane që me thënë të drejtën ishte një uragan mediaciteti pastaj për mua, sepse u gjenda të shohësh veten tënde 7 ditë rresht nëpër portale, nëpër sikur ç'a bëra, nuk bëra asgjë. Unë nuk kam bërë asgjë. Thjesht kam marrë fshatin dhe kam vendosur në parlament. Çfarë të bezdisi më shumë nga vëmendja mediatike që more? Komentet e të njohurve, të panjohurve? Jo, po edhe komentet e shumë, ka pasur dhe vipa që janë marrë me mua. Kupton? Pse të merren me mua? Kush jam unë që të merren me mua? Të merren me fshatin. Fshati është shumë më i madh se sa unë. Ta trajtojnë, ta shërojnë, në rast se kanë mundësi, kush e shkroi fjalimin tim, kush e shkroi familjen. E kam pas letërsinë 10. Asgjë më tepër. Se kishim më tepër tek e shkruar se sa tek interpretimi, që disa e quajnë të egzageruar. Unë jam shumë emocionale. Unë jam një tip emocionale. E shoh, je gati të na qash tani? Jo, nuk është vetë është tipi. Nuk qaj. Mendosi për emisionin tënd. Kështu që se na bën mirë për shoh. Për 2018 nuk qaj. Unë më mbaj do qash tek unë, jo te Ilva Alder. E shikon konkurenca. E shikon konkurenca çfarë? Mos çaj këtu thotë se çaj ke unë. Kam përshtypjen se sumorën me ty në sensin, domethënë si çdo gjë tjetër këtu e përdorin politikisht çdo gjë që për më tepër që ti fole në atë sallë, kjo ishte domethënë më shumë ishte një rastësi, ishte krejt rastësore sepse po bëhej parlamenti i parë rural shqiptar. Kjo është një nismë që i kalon kufit të Shqipërisë, sepse është një nismë europiane, është komuniteti europian, janë politikat europiane që na detyrojnë që të japim rëndësi fshatit. Unë kam thënë, pa fshat s'ka qytet. Kështu që për të ardhur në fshat duhen sakrifica, duhet rrugë. Për të jetuar në fshat, duhen më tepër sakrifica. Infrastrukturë. Duhet infrastrukturë. Ne mund të flasim për biznes sa të duam. Të flasim për biznes, për histori biznesi. Megjithatë, Gerta, se një nga arsyet se vërtet kam shumë kënaqësi që të kam sot në studio është dhe kjo. Disa shqiptar apo dhe të huaj mund të jenë ngacmuar nga fjalimi yt dhe kur të kalojnë afër Rubikut, se fshatrat ishin pak vështirë, nuk i mbaj mend ti them. Jo, s'ka problem. Rrushkull. Fshati im quhet Rrushkull. Marketing fantastik është. Është super marketing. Do kaloj dikush që do thotë unë do shkoj të vizitoj fermën ku është Gerta. Unë po të kem mundësi do vi ta bëj këtë. Ke pasur vizita? Kam pasur shumë vizita. Ka dhe një detaj që ti ke thyer rekordin, ke zbutur Gramoz Ruçin. Në këtë fjalim, po. Po, absolutisht. Shera e parë që Gramoz Ruçi. Unë pastaj edhe në Amerikë. Në Amerikë ishte forcë më madhore, po në atë saktë ka zbutur. Gerta ishte e para, hapi rrugën e zbutit. Shiko, ka qenë diçka krejt natyrale, unë përveç se fjalën time nuk kam asgjë tjetër për ta garantuar. Ka qenë një diçka që erdhi spontane, sepse në rast se unë do të sjell zërin e disa njerëzve, do të sjell realitetin. Nuk isha aty për të bërë as show, as teatr, as propagandë politike, sepse nuk shava, as nuk lavdrova as njeri. Solla një realitet të hidhur që ne atje jetojmë për ditë. Po, për te, se si u interpretua dhe çfarë ndodhi pas asaj sale, pas ati fjalimin në parlament, çfarë do doje ti të ndodhte në 2018-ën, në fermën tënde, në fshatin ku ti je? Shiko, nuk mund të krijojmë një fermë të lumtur në një terren të palumtur. Unë do doja që 2018 të sjell një zhvillim për mbar zonën e Mirditës, sepse unë i rriz vajzat dhe jashtë fermës. Dhe në rast se lumturia dhe mirëqenia nuk është kolektive, individualiteti nuk na çon asgjë kundi. Unë ju falenderoj Ilva për ftesën, por unë sinqerisht do doja të jem një instrument i zonës nga vi. Sepse unë vi nga e zonë dhe jam këtu fal asaj zone. Dhe lumturia ime... Ti je këtu fal teje, kam përshtypjen. Unë jam këtu. Ka shumë nga zona që nuk janë këtu, dhe ndoshta nuk janë kërkund, ose janë diku jashtë Shqipërisë, ose nuk e di në ndonjë kafe pjetore në zonë. Kështu që pavarësisht e vlerësoj shumë modestin tënde, por je këtu si rast shembulli, frymëzimi. Po ndoshta tisha këtu në Tiranë do isha humbur mes jush.
Jam atje. Varet, nuk do e thoja, nuk mund vetë të tur, jam dakord me mendimin e turit. Në kuptimin e mirë të fjalës, do isha, kush e di se ku do isha, jam atje dhe ndoshta spikas, sepse kemi ngelur pak. Dhe kjo ndoshta të bën disi më të veçantë. Vendimi për të kthyer nga Italia, unë e di që ti e ke thënë shumë herë në intervista, nuk dua ta përsërisë do ta them prap, e dua këtë vend. Kjo është kryesorja. Dhe mirë bërë? Bëj mirë, është shumë e vështirë ta duash të vend. E vërtet është. Është e vështirë ta duash. Është ato dashuritë kapriçoze që ata që s'të duan ata i do më tepër. Kështu që në këtë rast funksionon. Nuk e di jam ka dashur aq sa e kam dashur, po do ta shohim. Do të shohim gjë ndodh në të ardhmen. Mësuese Majlinda, është e vërtet kjo që ky vend të bën ka shumë vështirësi dhe prandaj e do kaq shumë? Patjetër që e dua. Madje edhe fëmijët e mi, njëjtën gjë i përdit, unë i kam fëmijët jashtë, edhe vajzën dhe djalin, ashtu sikundër edhe ata fëmijë me cilët punoj përdit. Edhe këtë gjë gjithkohon që bëhuni dikushi që ta bëni më të mirë këtë vend. E duam përderisa jemi ende këtu, do të thotë që e duam këtë vend dhe ky vend do të bëhet. Vetëm se kur thua ende? Po ende sepse jo. Jemi ende se s'po na del llogaria. Kam 27 ditë. Jemi ende se s'po ikim dot. Jo, ne e duam vërtet të vend dhe duam patjetër që të bëhet. Ndoshta ka zgjatur gjatë ky tranzicioni për 27 vitesh. Edhe ne presim që vërtet të bëhet, edhe me shpresë, nuk presim thjesht të bëhet, po presim me shpresë të bëhet diçka më mirë. Jo, në rastin tuaj ju prisni dhe kontribuoni njëkohësisht. Pra këtë doja të thoja që ne për ditë këtë gjë ja mëkojmë ose për ditë këtë gjë ja kërkojmë fëmijëve tanë që të bëhen më të mirë, edhe që të jenë ata kontributor tërkohën për vendin që ky vend të bëhet. Kur i ken auditore nxënësit, këtë përshtypje ke që ky vend bëhet, apo këta janë të mirë dhe këta pikërisht janë të mirë janë kontingjenti i parë që duan të ikin nga Shqipëria? I ndesh të dyja variantet. Pra, nga fëmijët ne ndjen këtë lloj impakti. Ka fëmijë që janë shumë të mirë që thonë që po unë do qëndroj këtu, ka fëmijë që duan të ikin, por asnjëri prej tyre nuk shprehet që unë dua të iki vrap, asnjëherë nuk shprehet. Dakor, pa, ka terren për atë që është i mirë, ta zhvilloj, ta çoj përpara? Në Shqipëri. Shqipëria ka vështirësitë e veta. Po nuk dua që të heq nga puna. Absolutisht. Shqipëria ka vështirësitë absolutisht. Jeni e lirë ti me thoni ai sa munden. Jo, bëj pjesë edhe në atë pjesë, atë kategori njerëzish që jam me drejt për drejt. Edhe jo, Shqipëria domethënë ka vështirësitë e veta dhe jo më kote përmenda tranzicionin, janë 27 vite. Edhe dhe emigrant nuk është zgjidhje. Mua më duket pak ka mundësi të tjera, shumë më e vështirë. Pak nuk ke një identitet këtu. Dhe je dikush ai që je dhe bën atë punën tënde. Kushdo bën punën e vet dhe kjo pjesa ka terren, s'ka terren. Shqipëria është një vend me vështirësitë e veta. Edhe në fakt edhe emigracioni nuk e di pse krijon kaq, pse ka kaq trishtim për njerëzit që duan të ikin. Emigracioni jo detyrimisht është një gjë e keqe. E ka aplikuar Italia, ka nikur irlandezët, ka nikur shumë vende në zhvillim, kanë shkuar, ka kërkuar një jetë më të mirë. Ndodh emigrimi brendshëm brenda Bashkimit Evropian, ikin nga Greqia, shkojnë në Angli, nga Anglia në Gjermani. Në bazë të brenda Shteve Bashkuara të Amerikës njihet si proces normal, falimentojnë shtetet e tëra. Vetëm këtu ka një lloj drame që njerëzit ikin. Dakor, po ka një diferencë sepse këtu ka një veçori që kur ikën për një pagë më të mirë, pikërisht, edhe kur ikën për bukën e gojës. Për bukën e gojës, ikën për bukën e gojës, ikën për një jetë më të mirë. Ka të tillë kategori. Dhe për bukën e gojës, domethënë këtu ka Flasim dramë, pak për bashkëtarët e Lertës. Ikin për bukën e gojës apo për jetën e tij? Janë të gjitha kategoritë. Jo vetëm nga Shqipëria ikin për bukën e gojës. Edhe nga Maqedoni ka varfëri dhe në Bosnjë ka varfëri. Jo, po konkuruam ne me Bosnjën dhe Maqedoninë. Pse mos konkurojmë? Jo, i referohemi ne kemi pasur në një moment kulmor në historinë e njerëzimit që të jemi krenar, ne jemi thjesht më afër Europës se vendet gjeografikisht. Vetëm kjo na bën duke qenë se kemi parë Itali, Greqi, Gjermani dhe na duket sigur ne e meritojmë. Po çfarë kemi bërë ne për ta merituar? Këtë realitet meritojmë, nuk është se, më thënë, tha një gjë shumë të mirë që është e përbashkëta. Do më thënë lumëturia individuale dhe lumëturia përbashkë. Për aq kohë, sa ne nuk kuptojmë të përbashkëtën, pra që kjo zona jonë, kjo këtu është e ime, dhe nëse unë ndihmoj Agnesën, që Agnesa të bëj biznesin mirë, dhe Agnesa më sjell para mua në biznesin tim, dhe ne ndihmojmë dhe bëjmë sponsor në emisionin tënd, që pasaj të reklamosh ti, dhe ne të rrisim rrogat zyshës, për aq kohë sa nuk kuptojmë të përbashkëtën dhe jemi vetëm individualitet, kjo është për mua çelësi i suksesit i një shoqërie qytetëruar europiane, është të punuarit bashkë, secili në, jo punuarit bashkë komunizëm, dalim me shata dhe lopata, po secili në atë individualitetin e vetë, të shojë kontekstin e të përbashkës. Vetëm kjo është
për mendimin tim defekti më i madh, dhe këtë ndoshta nga komunizmi që na u injektua me dhunë, kemi një lloj Edhe kaluam në krahun kaluar tjetër. ndoshta ishte në Të krahun dashur tjetër. politikanë në 2018 të shohim të mirën e përbashkët. Politikan nuk do shohin asnjëherë të mirën e përbashkët. Po ne të lobojmë që ata ta shohin. Po pra, në momentin që Mos shikoni të mirën tuaj, po shikoni të mirën e po s'ka për ta përbashkët. shiko, dikë nëse do ta lësh të ketë, po pra, prandaj duhet ta shohim nga vetja, secili nga ne të marrë përgjegjësitë e veta individuale, ata 10 veta të shkojnë te ai kryetari i komunës atje dhe ta kapin përfytje dhe të thonë pos na bëre këtë kanalin Ulluz do të heqim votat, mos ta votojnë qorazi, pastaj ata bëhen 30 veta dhe ata 30 vjen Tiranë bëhen 30.000 veta. Po pra, kështu fillon, domethënë për aq kosa bizneset pranojnë të rritet taksat s'ton gjë, për aq kosa individi pranon që të abuzohet me të s'ton gjë, për aq kosa ti paguan lek për çdo shërbim. Mi po flasim për një ndërgjegje qytetare që nuk ka ekzistuar në ato 50 vite. Prandaj po them pra, Dhe kjo duhet është breza që të formohet dhe është shumë e vështirë në kushtet e varfërisë të zonës Gertës apo kudo tjetër nëpër Shqipëri. Nuk po japim mend, domethënë ky është problemi madhor që neve nga individi nis diçka, nga ideja që ose po zgjidha hallin unë nuk ka rëndësi të tjerë, domethënë. Po, Gerta. Një intelektual që shkroi në një gazetë për mua, Samir Rapishti, në rast se nuk gaboj, thonte që Gerta është një qiri. Vetëm një qiri nuk bën dot ndryshimin, kështu që qerit duhet mblidhen bashkë për të bërë dritë. Kështu që unë nuk mjaftoj, gjithsesi unë nuk mjaftoj as për të ndryshuar, as për të ndriçuar askënd. Unë jam vetëm. Mi, po familjen tënde e ke ndriçuar. Patjetër, aty ne s'ke. Aty ke bizneset ku tregtoni djathtin e ditë si prodhoni. Me shumë të vegjël. Po kaq pra është kontributi. Po për të bërë të mirën e përbashkët nuk mjaftoj. 2-3 atje, bëuni 2-3 bëuni ndikues në zonë dhe domethënë kështu fillon edhe ndërtohet. Kjo është po s'është një proces që zgjat 3-4 ditë apo 3-4 vite. Pra do kohën e vetë, dhe nuk është bardhëzi asnjëherë. Si është në raport në Kosovë, kjo e të jetuarit bashkë, të ndërtuarit komunitetit, të menduarit që kontributi im vlen edhe për ty dhe të ndihmojmë njëri tjetrin. Ekziston më shumë se në Shqipëri, mund të na japësh? Mendoj që është një dobësi e gjithë shqiptarëve, që të gjithë jemi të prirur të bëjmë gjërat vetë. Mirë po, kur e kemi dikën afër në grup e kemi ma problem të bëjmë gjërat. Kështu që mendoj që këtu është ajo dobësia që nuk provojmë ta përkrahim njëri tjetrin, ta ngritim njëri tjetrin, por ndoshta është edhe ajo frika që nuk kemi mësuar të kemi. Edhe duam të kemi vetëm për vete. Edhe kemi frikë që nëse është një mundësi që mos po e merr dikush tjetër dhe është më mirë që ta marr unë. Nuk e kemi kuptuar akoma që ato mundësi duhet t'i ndajmë. Është më mirë nëse unë jam e fuqishme, Turi është i fuqishëm, do e ndihmojmë njëri tjetrin. Po ta vësh re, është modeli i të kopjuarit të bizneseve, është fantastik, domethënë. Po edhe në nivele sipërmarrës të mëdhenj dhe në nivele mikro, hap dikush po themi një mini market e lagja, direkt komshiu tip katin e parë e bën mini market. Bën një biznesmen hyn në media, 8 media paralel. Bën një opinionist një portal online, 8 portale online. Fantazia për të bërë, po absolutisht, fantazia për të krijuar diçka individuale, për ta diversifikuar tregun, është nuk po them zero, po është shumë afër zerës. Dhe kjo është për mendimin tim no sense, domethënë modeli i majmunit, vetëm kopjo pa bër progres. Dhe kjo për mua është shqetësuese. Po ta bash edhe bizneset e mëdha të gjithë tentojnë bëjnë kulla. Një kull për lagje. Bëjnë kulla, pse? Sepse shohin si model suksesi. Ndërkohë ka 1 milion forma diversifikim portofoli, jo se s'din ti, po është forma më në shortcut. Dhe prandaj po them që ky është proces social, por nis nga individi. Unë jam dakord me Ilvën që nis nga individi, domethënë secili nga ne duhet bëj punën e tij dhe kaq. Pa diskutim që do ishte ideale që institucionet ligjzbatuese, ligjbërëse, shteti të funksiononte, dhe ta merrte individin përpara. Po kryesisht është individi ai që është kund shtetin kur ekziston. Ose t'ja them publiku se harova. Shumë pak njerëz e dinë, për shembull, domethënë Ilva ka qenë drejtoresh 24 vjeç. Do të përflasim për modele suksesi. Unë kam qenë. Aman se më duket se unë po më bër nekrologjin. Jo, se do ta them, se më kujtua tani të puna e modeleve të suksesit. Të bësh media në Shqipëri është shumë e vështirë. E kam pas bërë vetëm burra dhe përgjithsisht ka qenë një klasë, është klasa e FFZ-ut, janë një grup ata që kanë qenë, të vish nga i televizion shumë i vogël dhe të arrish dhe të bëhesh drejtuese dhe drejtuese me merit, do të thënë janë shumë pak veta dhe 1 ndër 2-3 që ja ka dalë është Ilva. Unë mendoj që roli i emancipuesi i zonjave dhe zonjave është shumë i rëndësishëm.
i grave, shumë i rëndësishëm. Domethënë e çon shumë përpara këtë dhe nuk e di, prandaj duhen promovuar shumë, jo vetëm televizion, kudo tjetë e mundi. E kuptua tani pse e kanë ftuar Turian? Te gratë keni shpresë. Jo, te gratë ka shpresë. Ne jemi shumë problematik, se meshkujt janë përtacë, domethënë nuk pëlqen shumë evolimi. Te gratë ka shpresë, edhe një shoqëri bëhet kur ka gra, domethënë me individualitet. Sepse marrin përgjegjësi shumë. Marrin përgjegjësi, dhe kjo është e besoj këtë gjë. Për shembull, ndër ato që morën vlerësime si mësuese të vitit ishin vetëm zonja. Pash në një zotëri aty. Në arsim pjesa dërmuese janë zonja. Po interesante, lidhet me këtë që thot Turi Unë besoj, Jo, ka të bëjë me zonjat janë më këmbguse, përgjithsisht mësuesia ka më shumë zonja. Është vetë se si zanat, le të themi, si profesion që kanë shumë. E preferuar më tepër nga zonja. Dhe prandaj ka ndodhur kjo gjë. Ndikon një mëmësia në këtë histori? Ndikon. Meqense edukimi, edukatore, brezit... Ndikon. Unë jam ndikuar edhe nga nëna ime, dhe unë nënën e kam pas mësuese, edhe... Dhe është një profesion që e trashëgon një farë mënyrë? Të jep ato impaktin fillimisht edhe ti mësohesh, edhe... Kjo gjë, do me thëmë pastaj të shoqëron gjithë kohën. Edhe aq më tepër që duhet bëhet konkurse tjetë real, të mos jetë fiktiv, të ketë meritokraci e kështu me radhë. Duhet ndryshojmë tërësisht sistemin. Modeli suksesit, mblidhen që nxënësit, kjo është dysha më e mirë që kemi, bëj presion drejtorisë arsimore, nuk është aq e vështirë, domethënë arritjen se tremben këta që janë sipër. Mjafton një rast atje, bëhet drejtoresh, dhe ti në kokën tënde thua, "Ok, kjo ja doli nga një mësuese e thjeshtë." Dhe kështu krijohen Si u bë vlerësimi? Janë pyetur mësuesit apo kolegët tuaj? Jo, ajo është bërë, ka ardhur nga shoqëria civile dhe janë nominuar. Domethënë, si në rastin tuaj, për shembull, nominoje një mësuese që njeh, edhe gjithsesi ka edhe vetë vetë nominuar, dhe me sa mora vesh më vonë ishin rreth 150 aplikime, nominime brenda të nominuar nga të tjera apo vetë nominuar, dhe pastaj është bërë një përzgjedhje në bazë të një urie shumë prestigjioze, ishin nga shoqëria civile, dinjitoz në ato kontributet që kishin në vend, dhe pastaj janë pyetur antarë të shoqërisë, të komunitetit. Ju ku kishit grumbulluar më shumë pikë? Në komunikim, në butësi, në ku? Nuk e di se unë... Apo nuk dihet renditja? Jo, nuk mund të them një veçanti, ato mund të pyesni nxënësit e mi, por përgjithsisht unë jap shpirtin punës time. Domethënë, e dua atë gjë, e bëj për ditë me dashuri, sepse në të kundërt do kisha zgjedh një rrugë tjetër. Dhe unë mundësit janë shumë mira. Mos e thoni kështu, se nuk rriten më rrogat pastaj për mësuesit. Unë kam punuar fort. Në fakt ajo punë bëhet vetëm për mision. Kam punuar fort në jetën time. Kur e do. Kështu që e dua këtë gjë. Pra nuk nuk e kisha bën. bërë dhe diçka tjetër, por më pëlqen dhe bëj këtë gjë, bëj me zemër, nuk e bëj falso. Edhe ata fëmijë që janë atje, sepse nuk mund të bësh në moment, ne mësuesit jemi gjithkohën të monitoruar. Të monitoruar nga sytë e nxënësve, nga prindërit, nga në komuniteti, kështu që je patjetër diku do dalësh se sa vërtet e ke atë punë, se sa rezultative je në atë punë. Pra, e bëj sepse dua ta bëj dhe e bëj me zemër. Mirë, më duhet shkoj në shkëputjen e parë publicitare, kur të rikthehemi do të kemi pak Lule Dielli në studio. Ua prezantoj pastaj. I mirëkthyer në pjesën e dytë dhe siç ju paralajmërova, do të kem në studio me shumë kënaqësi Albana Osmanin. Faleminderit që je këtu. Përshëndetje Ilva. Me iniciativën e saj mbreslënse, të paktën e kam vënë shumë re gjatë vitit, ti je një Lule Dielli. Si e ke krijuar këtë? Çfarë është? Si nisi si iniciativë? Si ja doli ta bësh kaq suksesshme? Në kuptimin që të gjithë flasin për të tani. U fol madje në parlament në një ditë vështirë, ditën e fundit. Po, në seancën e fundit parlamentare, fakt nuk që e planifikuar të ishte ashtu, kishin rënë dakord të gjitha kahet politike për të veshur me bamirësi dhe fondet e bluzave që po shesim momentalisht, edhe tani që sa ka nis janari, janë online dhe fondi që ngrihet përmes këtyre bluzave do të shkojë për ndihmuar fëmijët në Kosovë, pasi është mbyllur fushata e parë në Shqipëri me sukses, që i blem, domethënë, pajisje dhe i vum në onkohematologji në QSUT. Tashmë po ndihmojmë Spitalin e Kosovës. Dhe seanca e fundit parlamentare ishte planifikuar që gjithë parlamenti do visheshe me bluze, por për fat keq që lloj tema e gabuar, pra diskutimet në fakt agravuan, gjithë ishim dëshmitarë dhe ndoshim përmes ekranit. Sido që të jetë, mua më erdhi shumë mirë që gjithë deputetët morën bluzat, disa patën mundësi t'i veshin, disa ishin shumë të impenjuar me çka po diskutohej dhe protestat jashtë parlamentit, kështu që
Gjithsesi, le të themi që nëse mund ta shohim pozitivisht, po flisnin të gjithë për Lule Diellin, pavarësisht se unë në fund të ditës, le të themi që gjatë gjithë ditës po lexoja disa lajme që po përktheheshin shpesh herë jo siç do të kisha dashur dhe siç preferoj, dhe sikurse asnjë shqiptar s'do donte dhe s'do të preferonte, duke qenë se gjithë janë dëshmitar se si ka vazhduar, si ka ecur dhe si po shkon kjo Lule Dielli në favor të fëmijëve shqiptar, pra kurse si s'do doja të ngjyroseshe me asnjë lloj politizimi. Absolutisht jo. Dhe kur lexoja portale që po thonin lloj etiketimesh, nuk më erdhi mirë, por në fund të ditës po i thoja vetes që më erdhi mirë që pash një Lule Dielli në mes të asaj tymnaje, që në fakt ishte ndoshta mesazhi më i heshtur aty brenda, por le të themi edhe një mesazh shprehse për Shqipërinë, për shqiptarët, sepse nganjëherë bëjmë gjithë pyetjen a do bëhet ndonjëherë ky vendi jon, a do bëhet ndonjëherë Shqipëria, duket se pesimizmi na ka plën nga pak, por duke parë atë Lule Dielli jo sepse jam iniciatorja bashkë me shokët e mi, por më duk si një rrezë shprehse le të themi se ne do ta bëjmë Shqipërinë, ne jemi shqiptarët. Ti me Lule Diellin, Gerta me fermon e saj atje, me dhitë. Të gjithë nga pak. Të gjithë nga pak. Po ndiqja dhe bisedën më parë në studio, dhe Turi në fakt kishte drejt me logjikën çfarë po thoshte, se është mirë kur mendon komunitet, pra kur mendon se ne bashkë duhet hecim para, nuk e di pse instinktivisht më erdhi në mendje dhe shpreha Skënderbeut me patat. Po, është përsëritur dhe është kthyer në legjendë. S'kam asnjë lidhje me pikturën, po jam mërzitur shumë, po shumë fare kur kishim prishur, unë i shkruaj shpesh banës, ne nuk, domethënë jemi vetëm kolegë, domethënë nuk kemi miqësi, jemi kolegë pune. Dhe e kam llafi nuk e njeh në sensin Turin dhe Rindën të jam sinqerisht i nuk kam kemi pak misik që të afërt, por vetëm për këtë gjë unë realisht ku kam gjetur rast e binxher dhe aq sa ka mundësi dhe jam mërzitur aq shumë se si e kishim prishur në nënkalimi. Po, ishin disa lule. Domethënë nuk ka kuptim, ajo është një gjë fantastike. Tirana unë vetëm uroj që kjo ta mos lodhet dhe ta zjasë. Edhe unë prandaj kam thuar uroj që mos lodhet dhe shumë bërë pyetje fillim se si ka nisur Lule Dielli. Si ka nisur atë duhet. Dhe ja kishim prishur. Si lindi Lule Dielli. Është tmerr, domethënë ajo është një gjë që kur huaj do vi dhe do e shohë ato Lule Dielli, është super gjetje artistike, përveç se ka misionin që ka magjik brenda. Dhe thash, po si ka mundësi më valla që dhe këtë nuk e di. Dhe uroj vetëm mos lodhet. Si lindi Lule Dielli? Unë nuk e kam menduar kurrë që do të bëhesh e kaq e madhe. Asnjëherë. E kam nisur thjesht duke u gjendur e rrethuar me njerëz pranë meje që ose kishin humbur të shtrenjtë të tyre nga sëmundja e shekullit që është kanceri, ose ishin vetë duke kaluar fazat e procesit të kimioterapisë, pra shumë njerëz të prekur nga kjo sëmundje. Dhe një prej tyre ishte dhe mikesha ime që jam rritur me të, Klara, quhet Klara Aliaj, e cila në fakt në një periudhë shumë të vështirë të jetës vet, të jomën e kishte shtruar dhe po kryente kimioterapit, nuk ishte më para për të paguar këtë proces. Kurën e shtrenjtë, kimion. Që është goxha i shtrenjtë, është shumë i shtrenjtë. Ata që e kanë provuar e din shumë mirë se sa kushton. Kështu që Klara mori një kredi, pagoi çfarë i duheshe për maman, mamaja nuk ja doli dot, ndroi jetë dhe Klara vazhdoi të paguante kredin dhe për muaj të tjerë. Ajo ishte çdo ditë pranë meje dhe të jem shumë e sinqert, ishte një ndër njerëzit që mua frymëzoi dhe po mendoja çfarë dreshin po bëjmë ne në këtë vendin ton, kur un kam kaq pranë vetes njerëz të tillë. Çfarë po bëj un? Kam ngritur le të themi një profil publik me kaq vite me punë dhe me një reputacion që jam përpjekur ta ruaj dhe ta mbroj me jetën time, sepse kështu jam edukuar që nga familja mbase dhe kështu do vazhdoj ta ruaj. Për Klarën dhe thash do të mendoj të bëj diçka për njerëzit, për Klarën në fjalë, shoqen time që e dua shumë, por si Klara kishte shumë. Dhe instinktivisht, pa menduar fare, pa bërë projekti dera, pa shkruar asgjë, pa komunikuar me askënd, kam shkuar drejtë në spital dhe kam bërë një vëzhgim nga afër, madje kam takuar atje Anila Godon dhe stafin e saj, duke i thënë, a mund ta dish çfarë ndodh në spitalet tona? Sa vitesh ndodhte kjo? Kjo ka ndodhur vjet në muajin. Vjet. Domethënë 2016. Është kaq e famshme në një vit sa në 2 vjet. Në 2018, i bie në 2016 në fundin e muajit shtator, tetor, unë kam bërë vizitën e parë në QSUT, ku kam parë realisht si ishte gjendja atje, pikërisht në pavionin ku ishin shtruar fëmijë dhe kuroheshin nga kancer dhe leuqemia, gjendja ishte shumë e keqe, shumë e rëndë, pra aty mungonin praktikisht pajisje që janë dhe jetësore për fëmijët,
Dhe nuk po flasë për qytetet e Shqipërisë, ku tashmë kemi të tjera projekte dedikuar Elbasanit, Kukësit dhe Pesës së shëndetit mendor të pediatrisë së fëmijëve. Pra po flasë për pavionin e parë ku unë shkova dhe të jem shumë e sinqert, pas takimit tim me realitetin, ne jetojmë në një botë që secili prej nesh përpiqet deri diku të nuk po përdor fjalën të mbijetoj, por të krijoj një jetë të mirë, të rehatshme, komode, sa më të mirë, të jetë e mundur. Dhe duke qenë një vajzë televizioni, shpeshherë nuk isha koshjente se si ishte ky realitet rreth rrotullmeve. Se jetojmë në të mikrobotën tonë dhe na duket sigur kemi dhe halle të mëdha madje. Na duket shpeshherë. Edhe puna jo nuk është fort e lehtë, dhe puna jo shoqërohet me strese të vazhdueshme sepse secili prej nesh ka karrierën para dhe ka ambicet e veta, qëllimet e veta. Ka dhe pengesat, ka dhe brylat. Pa tjetër, të gjitha bashkë. Ti edhe mama tashmë ke dhe impenjime shumë më të rëndësishme në jetë. Kështu që pra sa vinë dështohen ato përgjegjësit. Ideja është që duke patur këtë jetë, në televizion nuk isha koshjente, siç po thoja. Dhe gjithçka mendoja, mund të them se ishte thjesht si të jem unë më mirë, më bukur dhe suksesi im. Sa po pata këtë vizit, ndoshta që pikërisht ai momenti ku unë u vesha me një mision, cilin shpresoj shumë ta vazhdoj me po të njëjtën zemër, sepse nëse në një fraksion sekonde do të mendoj përsëri për veten dhe të dukem ajo e bukura në ekran vetëm, dhe pse është pasioni më i madh i imi, unë do ta lë këtë gjë sepse me sa kuptova gjatë i rrugtimi, 1 vjeçar, nëse e bën me zemër, gjithë mrekullit do të ndodhin. Dhe unë pash që gjërat jashtëzakonshme ndodhen. Pra unë e nisa shumë thjesht, fillova të pikturoj lule dielli, shkova në një fabrikë, kërkova të më ndihmonin, na thanë mund t'ju ndihmojmë me stampimin, me qepjen, por copat kushtojnë rreth 5500 euro. Takova shokët e mi, ju kërkova shokëve të mi, a mund të mbledhin lekët barë, se as vetë e them me shumë sinqeritet, nuk i kisha këto para. Njerëzit mund të mendojnë se ne jemi milioner, po ne ndonjëherë ruajmë 2-3, po jo më shumë. Kështu që i mblodhëm këto para, shkuam në fabrikë. Derisa dali një model çante i ri. Porositëm gjithçka që duheshe, erdhën bluzat, u bën 3000 copë nga 20 euro një. Sekreti i suksesit mund të them që ishte integriteti i lartë dhe transparenca e plotë. Pra, gjithçka u ruajt me këtë lloj forme. Patëm shitjet sold out, po e them në anglisht se di pse më ngëllon pak më bombastike. Në fakt është ka një. U shitën të gjitha në 7 javë 4 ditë. Nga 3000 bluza, 20 euro, 60.000 euro, ne porositëm poltrona kimioterapie, pompa kimioterapie, porositëm gjithashtu dhe një aparatur tjetër që u vu në reanimacion, që është një respirator që shërben për fëmijët pas ndërhyrjeve kirurgjikale, e kanë shumë të nevojshme. Aty ekzistonin ja 3-4 që nga koha e Enver Hoxhës, që unë e them gjatë Enver akoma, ca tjerë që u kishin dhuruar spitalet europiane. Në spitalin që do të sigur kishte shumë albana që bënin këtë gjë? Çfarë do kishte ndodhur? Ky është terren shumë i thjeshtë për të bërë gjëra të bukura, mjafton të kesh ide të bukura. Domethënë e kupton për një vit. Jo, nuk do vetëm idenë, do dhe përkushtimin dhe nerva dhe lodhjen dhe koston që ti nuk e tradhton idenë, domethënë kush e beson vërtet idenë. Në një vit, siç mrekulli ka bërë. Dhe kjo është se kam bërë unë, po ka pas dhe unë e kam iniciuar, jo për të dukur modeste e tepër, se nga njëherë modestia tepër të është një krenari e shehur. Personalisht e kam iniciuar të, po kam vënë gjithë zemrën time, gjithë kohën time, shqyr, nuk kam kalamaj në shtëpi që më presin darkë si Ilvën, dhe kam pas edhe kohë. Dhe bashkë me shokët e mi, ne realisht kemi punuar se në fushatën e parë ishte dhe ajo pjesa logjistike, ose pjesa paketo bluza, dhe bluzat unë i bëra dhe të gjitha llojet e mundshme, ku më qoj, mund t'i bëja pak më thjesht, se gjithsesi do t'i blinin, po dëshira. Për t'i bërë speciale, gjitha ngjyrat e mundshme, me jak, vë me jak, rrumbullake, gjithsesi, ne deri në 5 të mëngjesit, paketonin bluza, i fusim në ato qese, për t'i çuar në të gjithë botën. Ishte jashtëzakonshme ajo çfarë po ndodhte, por ne iknim nga ajo magazina jonë e famshme që na e la dikush, na e bëri dhuratë 2 muaj punë. Në 5 mëngjesit dhe ktheheshim përsëri në orën 7 të mëngjesit, praktikisht kishim kohë vetëm për të bërë një dush. Tani stop, se po ta lash ma rrëmbeve emisionen. Jo. Me këtë pasion që paske është i mrekullueshëm. Si ja dolet përfshije politikanë të lartë, njerëz të showbizit, të gjithë në këtë energjinë tënde, në këtë pozitivitetin për ndihmuar. Ilva, nuk isha fare turp, jo politikanët, nuk i kisha numrat e tyre të telefonit, po të paktën personat publik, të cilit i kam takuar në 15 vite në ekran, në gjitha emisionet e mia, nuk isha fare turp, ti kontaktoja, ti telefonoja, t'ju thoja vish një bluzë,
të lutem blije, sepse paratë tua do të shkojnë në ndihmë të këtyre fëmijë, postoje në çdo rrjet social nëse ke mundësi, do ta di për shumë faleminderit në emër të atyre. Dhe kështu. Më thuajt vërtetën, vipat e famshëm e blenin vërtet bluzën apo vetëm ja u jepin? Po, e kanë bler, e kanë bler. Se ndonjëherë? Jo, e kanë bler. Ata që e kanë veshur, e kanë bler. Besoj që aty është rëndësia ta blesh. Aty është sigurisht që aty është rëndësia. Kontributi. Po, ishte, do më thënë kështu, i kam kontaktuar, disa i kanë bler pa më treguar asgjë sepse bluzat shiteshin online, vetëm kur i shikoja që i kishin postuar dhe e vlerësoja jashtëzakonisht. Tani është sunflower.org. Tani është, po. Është nisëm shumë e bukur, do më thënë, realisht unë uroj që vetëm të zjerohet dhe Albana mos... Dhe vetëm Albana mos të lodhen. Jo, po dhe mos të lodhet Albana vetë mos të lerë, se është vërtet shumë e bukur. Ajo vetë nuk e lë, po është terreni. Më tregu pak për vështirësit, shkurtimisht. Çfarë të pengon më shumë? Ku cilat janë vështirësitë më të mëdha që kene ecjen përpara të projektit? Në asnjë vështirësi, më fal që po flas në këtë formë, se duket sikur unë e kam shpatën në dorë dhe po kaleroj. Në të vërtetë, ky vit qofti mbar, ne planifikojmë të shkojmë global me You Are a Sunflower, pra me Lule Diellin. Kemi ndërkohë një projekt në ndërtim e sipër. Pra, pretendojmë që tashmë përgjatë këtij viti në pak muaj kohë do të jemi me mira bluza, të cilat do të shiten në të gjithë botën, do të jemi kësaj radhe. Po prodhohen janë në proces prodhimi? Po, jemi në redizajnimin, nuk do ndryshoj logo, po do ndryshoj, le themi, do të përmirësojmë cilësinë në çdo aspekt. Do të jetë një bluzë më e mirë se sa do të rritet çmimi? Do të jetë një bluzë më e mirë se sa markat prestigjioze, sepse njerëzit do të rritet çmimi bashkë me cilësinë? Nuk besoj, madje po diskutojmë që ndërsa shkon global, le të mos kalojë 20 eurosh në asnjë mënyrë duke futur brenda dhe delivery apo transportin. Kështu që jemi Arushat po ishin për fund vit. Vetëm për fund vit. Edhe, jo, nuk janë vetëm për fund vit. Me Lule Diellin mund të dizenjosh çdo gjë. Mund të bësh çdo ide dhe gjithë kohës ta vësh në dispozicion të njerëzve që të kenë mundësinë ta blejnë dhe para të shkojnë për ndihmë. Pyetje, ishte e patentuar Lule Dielli apo ishte thjesht? Po, është patentuar. Është nga ju. E patentuar. Më fal, ma than patentoje se duhet. Po patjetër se gjëja e parë që më shkojnë ndërmend tani është pirateria, që direkt do vinte dikush tjetër që do ta prodhonte. Jo, është e patentuar. E ke të lehtë ta mbrosh si mark tani që e ke regjistruar? Është e mbrojtur. Jo, dakor, po prodhojnë të tjerë, duhet të them edhe jo me cilësi legjitime, do të thënë tashmë në gjithë botën kjo duke njohur tregun, them që këtu hyn firma më të mëdha. Madje gjatë fushatës së parë në një qytet të Kosovës dikush kishte filluar ta riprodhonte, duke përpjekur ta kopjoj. Ma dërguan me njëherë postimin e tij, se edhe kishte postuar dhe kishte thënë njerëz hajde merrni këtë bluzë se janë të veçanta. Nga njëra anë të vjen dhe mirë, se duket sikur me të vërtet kjo po bëhet shumë e dashur dhe gati po del në modë. Po nga ana tjetër, mua mu desh të bëj një status të prekur dhe të ndjerë në ato momente, sepse isha jashtëzakonisht e përfshirë, jo se kam tani ndonjë gram më pak, por në ato momente pata pak revolt, të tipit ju lutem, do me thënë mos bëni gjëra të tilla, sepse të ardhurat e këtyre bluzave shkojnë 100% në ndihmë të fëmijëve dhe kur ju i riprodhoni dhe parati fusni në xhepat tuaj, kjo nuk është e drejtë, kështu që mos përfitoni në emër tyre. Kjo ka qenë revolta ime. Me qenë se jemi në këtë pjesë që po thot Albana, se do kthehem pak më shumë, sigurisht kontributi yt është i çmuar, i vlerësuar, e kanë ndihmuar edhe institucionet e shtetit të jenë paralel me të njëjtin kompasion që keti për këtë çështje, apo ata po presin që të bëjë iniciativa diçka? Ndihma më e madhe ka qenë njerëzore, morale, kryeministri e njohu fushatën, më ka mirë pritur në fakt në zyrën e tij, ja ku është dhe në monitor një fotografi. Ngjyrat janë të ndryshme, janë të dizenjuar. Po, ishte fushata fushata e parë, ishte me gjitha ngjyrat. Janë të bukura si bluza ato në fakt. Dhe lulet i kisha pikturuar vetë, se unë profesionin tim të parë janë piktore. Kështu që le të themi në çdo ide të qasur pranë institucioneve shtetërore, sikurse edhe pranë bashkisë, ka patur një aprovim. Sepse besoj se kanë para ato çfarë pan gjithë shqiptarët. Pra, ishte një, le të themi, shkoi virale hashtagu "Tje një Lule Dielli" dhe ishte një dashuri dhe të jem shumë e sinqertë, do doja ta përsërisja, e kam postuar dhe shkruar disa herë, ne jemi vendi i Nën Terezës. Pra, unë dëshmoj që shqiptarët janë me të vërtet njerëz që duan t'japin. Mjafton të kenë besim dhe mjafton ta shohin që me të vërtet kjo po shkon drejt e në destinacion dhe i japin me zemër. Unë do të citoj këtu një zonjë që erdhi nga një qytet i jugut Shqipërisë, gjatë fushatës parë, nuk dinte të blinte online, dhe unë nga paniku që të gjitha parat të shkojnë në vend, e kam ende këtë panik, të jemi sinqert, kisha vënë gjithë shitjen online, që të gjithë shkate ishte e monitorueshme dhe publike. Dhe kjo zonja nuk dinte të blinte online. Okej. Për të mos thënë që a kishte kartë krediti,
nga gjitha kartat e kreditit, por PayPal-i është një sistem siguri absolut që kur ti blen online, edhe nëse ti shkruajnë procedurën të kthejnë parat mbrapsht, ose nëse ti e ke bler të tregojnë deri në fund çdo detaj, është sistemi më i lartë i sigurisë të paktën. Nëse kjo zonja, sikurse edhe nëna ime, nuk din të blejnë online, dhe erdhi drejtë në Tiranë, na i gjeti aty ku ishim ne në magazinën tonë të famshme dhe tha të lutem, dua vetëm një bluzë, dua të ndihmoj. Sinqerisht për mua ai moment ishte një moment tejet prekës, sepse thash, okay, këta njerëz duan të ndihmojnë. Dhe ajo zonja kishte një rrogë modeste, nuk përshkruaj me fjalë momente të tilla, dhe momente të tilla nuk ishte vetëm një, por kam patur shumë dhe vazhdoj të kem dhe si mund ta ndaloj unë këtë turi? Jo, unë vetëm uroj mos ta ndalosh, është e bukur. Në sensin kurse si sa bravo të qoftë. Ne po bënim urimet më të mira për emocionin që sjell edhe në studio, po edhe për pasionin që i ke kushtuar kësaj çështje. Ne po bënim bas në pjesën e parë, nëse do qante vetëm Gerta, po më duket se do qajmë gjithë sot. Kështu si e kemi nisur. Dhe po vazhdove kështu. Se ishte shumë e vështirë për mua kur xhirova spotin e parë në pavion. Me sinqeritet, unë nuk kam mundur të fle një javë më pas. Ishte tronditse. Unë xhirova me fëmijët, dhe mora leje prindërve, doktorët i monitoronin, dhe mua në fund më thanë që këto kanë javë që presin të xhirosh ti spotin, por në fakt duhet të kemi kujdes sepse nuk duhet vraporin, se në qoftë se ndonjëri prej tyre rrëzohet, mund të psojë ndonjë hemorragji dhe mund të ketë pasoja. Dhe unë piva kur këtë më thanë në fund dhe i thash, o Zot, domethënë ishte shumë e vështirë. Por gëzimi i tyre ishte jashtëzakonshëm dhe çdo postim në çdo njeri që postonte fotografi atje ishte ceremoni në spital. Edhe rrugëve kur kalonim na pyesin njerëz, "Ha, edhe sa bluze ka ngel, ha?" Sepse u bë një garë shumë e bukur. Kështu që sinqerisht kur mendon arsyet dhe motivet gjithmonë, domethënë çaj edhe unë. Sepse po ku ka më bukur se emocionet e vërteta, kështu bruto, siç janë reale, se shpesh në televizion shohim edhe pak hipokrizi, lot kur duhen të dalin, sepse ashtu duhet për të rritur ca pikë tamam s'po mdel loti. A jemi solidarë ne shqiptarët turi? Në përgjithësi, përveç rastit të Albanës. Unë besoj që po. Solidarizohemi me më të varfërin apo përpiqemi të jemi indiferent ose japim atë në moshën e ditës, por nuk kutin matës, po ne emocionin, domethënë duke qenë se përgjithsisht kemi qenë të varfër të gjithë dhe kjo sjell një lloj solidariteti. Ne, domethënë nuk na pëlqejnë sipërmarrësit, nuk na pëlqejnë njerëzit që i sulmojmë në fillim, domethënë jemi skeptik, po me të varfrin besoj që po. Domethënë unë nuk di që jemi ta bëm kombin Nën Terezës në këtë kontekst që neve po kujtohemi vetëm për festa kur ka një ngjarje diçka apo jemi gjithë vitit? Jeta ka një dinamik të atill, që nuk të lësh shumë kohë, domethënë që të rish edhe. Ama në momentin që dikush kërkon, unë personalisht, paktën edhe me njerëz rreth vetes që shoh, nuk kam parë njerëz që të jenë le të themi refuzues. Ai sa kanë mundësi. Në këtë gjykim janë dhe pjesa fetare që ndihmon në këtë aspekt dhe të krishterët dhe muslimanët e bëjnë këtë. Kështu që në total mendoj që ne jemi popull. Jemi popull. Mendoj unë, domethënë unë nuk di në shoqëritë përkatëse një shok më i varfër të ndjej atë që është më i varfër dhe nuk të kaloj kohë. Paktën 8 vjeçare gjimnaz në brezin tim, nuk e di si është tani. Domethënë, kur ka shembuj solidariteti, ne bashkohemi. Tregojmë rasti Kosovës që është emblematik në nivel botror, domethënë. Hapëm dyert 1 milion njerëz që kanë ardhur dhe që i pritëm në mënyrë dhe është e drejta që do të Albani. Imba e di mjaft mirë që me hebrejt, domethënë ishin ne që hebrejt janë raste, domethënë kemi mbajtëm në shtëpitë tona në një kohë që besoj që jemi solidarë, që ishim vështirëve. Ndonjëherë varfëria të bën solidar, domethënë mundet të bëj në disa raste të keq, po në shumicën e rastet po kush janë më shumë solidar, ata që janë le të themi pak të varfër apo dhe të pasurit? Besoj që pasuria sa më e madhe tjetë të shkëput nga realiteti dhe nuk e që bënë. Unë edhe justifikoj njerëzit që janë shumë të pasur, sepse praktikisht nuk prekin para me dorë njerëz si fillim që njerëzit shumë të pasur nuk e din që bëhet atje poshtë dhe nuk kanë si ta din. Njerëzit e varfër... Që dhe humbasin ndjeshmërinë? Besoj që po. Besoj që ose ka raste përveç rasteve Bill Gates apo dhe ata nuk e shohin solidaritetin në formën banale të themi. Ata e shohin në zhvillim politikash. Bill Gates ka investuar në fondacionin e tij në ujë dhe në dije që në vetvete do i kthehen mbrapa si biznese sërish. Nuk është se, domethënë, ata e shohin filantropinë. E shohin filantropi ata dhe kjo është shumë, këtu s'ka filantropi, fatkeqësisht, ka shumë pak njerëz që bëjnë filantropi. Është shumë e rëndësishme kush i kërkon.
Bravo. Edhe ajo që da Albana pak më përpara, transparenca, shumë e rëndësishme. Por edhe faj nuk i vë shqiptare, unë personalisht, se vitet e tranzicionit zjatën shumë. Varfëria ishte shumë e madhe, ne të gjithë jemi koshient, do më thënë. Kështu që edhe vazhdon. Ndaj, me aq sa kanë mundësi, unë vlerësoj shumë kur dikush e jep nga ajo pak sa ka e jep të gjithën. Kjo është çfarë çmoj unë, se kur jep nga shumë një pak të vogël, nuk e di çfarë bën diferencë tek pasuria e tij si njeri. Se tek ne bën shumë diferencë, nëse një miliarder do t'japi miliona para, për unë do ta ndryshoja një spital shumë më shumë se sa dikush që do blinte 2 bluze dhe do të kushtonin 40 euro. Pra, dihet që paraja ka forcën e vet. Dhe sigurisht që pranë këtyre njerëzve ne kemi në mënyrë të vazhdueshme kërkesa, paraqitje projekte etj. Shumicën e herëve thonë jo. Si thonë? Jo, faleminderit, po nuk mundem. Jo, është kohë për shumë unë gjatë muajit gusht për të bërë arushat e famshëm, trokita në shumë dyer. Shumë dyer bizneseve shqiptare. Për bizneset mëdha. Po. Jo, sinqerisht, në fillim e ndjeja që s'po më dëgjonin fare. Në fillim e ndjeja që s'po më dëgjonin fare. Se ishin mësuar në kuadrin e kjo ajo që del të televizori, thash televizori në një zhargon shëmtuar, i kërkojnë ndjes, pra kjo ajo që del në ekran etj. Dhe nuk më dëgjonin çfarë po thoja, kur kuptova sekretin që duhet të mos isha kjo kaq si në ekran, kam shkuar e veshur shumë thjesht, pa make-up fare dhe përpiqesha me tërë forcën time që të më dëgjonin. Të them të drejtën, shumica thonin prap jo, me justifikime të tjera. Ndoshta ke shkuar pa make-up dhe veshur thjesht? Po i provoj të dyja. I provoj të dyja dhe nuk funksionon. Në parë u tua, në herën e dytë i kuptuat se s'ka lek. Për të isha kave, do me thënë nuk është fort e lehtë, është realisht e vështirë. As nuk të dëgjonin. Arushat unë i bërë. Në çdo iniciativë që ndërmerret nga njerëzit publik, është gjithmonë ajo përshtypja që ne kemi shumë para edhe duam të bëjmë akoma më shumë para. Ose i bëni për show, domethënë. Po, i bëjmë për show dhe i bëjmë për të përfituar vetëm për vete. Ose kam patur rast që më kanë shkruar publikisht, po pra, ti po bën bamirësi dhe ke gjithatë të Benz, domethënë, ose edhe unë po publikisht nuk përtoj të kthej përgjigje. Pa të ardhur kesh ty, thash kam ja 4 vite që kam të benzin dhe shpresoj të kemi makinë edhe më të mirë, se nuk është kesh jetosh mirë, është shumë mirë madje. Jo, kundrazi. Me sipërmarrësin dhe me njeriu që ka idesh, këtë e kemi problem. Domethënë, në fillim jemi agresiv, nuk duam ta pranojmë të rend. Domethënë, duhet jetë ka shumë skepticizëm, mosbesim, kur kanë ide, ja paragjykojmë idenë, duhet të shkojmë, ndoshta sepse përgjithsisht neve nuk e kemi pasur probleme njerëzit që na kanë drejtuar ose që tentojnë të bëjnë sipërmarrje dhe gjithmonë është ky perceptimi. Sidomos te nisma bamirësia pas çështja është kur ke një profil publik e lexon gjithë Shqipëria dhe dikush mund ta përkthejë në formën si preferon vet, domethënë dhe ky dikush mund të jetë thjesht një njeri që po ha para poshtë pallatit dhe nuk ka çfarë të bëjë në jetë. Por dikush tjetër që e lexon ndikohet, kështu që në rastin e profileve publike kur dikush shkruan, unë përpiqem të kthej përgjigje, por shumë sinqerisht unë as nuk kam patur kohë të mendoj nëse dikush po më gjykon, s'po më vlerëson, etj. Është si puna e atij njeriu që po vrapon shumë shpejt dhe këtë nuk e them në krenari, por me të vërtet ky ishte ritmi i 2017-s dhe nuk pata kohë të merrem me këto dhe shpresoj të jetë kështu dhe vazhdimi se është shumë mirë. Dua të vazhdoj këtë pjesën e solidaritetit edhe me të ftuarit e tjerë, po. Është e dyta herë që e thua, nuk e them me krenari. Po pse mos ta thuash me krenari? Ta thuash me krenari dhe me gojën plot. Po jo nuk të thuash me vanitet. Jo, krenaria dhe vaniteti janë dy gjëra të ndryshme. Kjo është krenari. Jo. Dhe ti duhet marrësh bravo nga të gjithë. Që njerëzit e suksesshëm kanë frikë të kenë humble se kanë një lloj frike ta pranojnë. Jo se të mbysin, nuk ka faj Albana, të mbysin po thuash, po jam krenare, jam e lumtur. Nuk ka faj. Jo, unë jam shumë krenare, jam shumë e lumtur, jam lodhur shumë, jam dëmsuar 12 kilogramë në fushatë. Ka 10 që ta bëjmë. Jo, s'më bëri mirë sepse u dëmsova shumë. Domethënë, lodhja ime fizike ka qenë dhe ka qenë me të vërtetë për gjatë gjithë vitit nuk po gjeja kohë të pushoja asnjë ditë. Orët e mia të gjumit kanë qenë shumë të pakta. Kjo nuk është se nuk ndihem krenare, ndihem aq krenare, domethënë për çfarë ka ndodhur. Që mos kias modesti fare. Shumë bukur, ke bërë punë shumë bukur. Jo, nuk është çështja aty. Jam konsciente. Nuk po hedh hi syve, absolutisht, dhe gëzohem shumë si një fëmijë, domethënë, dhe gjëja më e jashtëzakonshme që ndodhi pikërisht edhe me mua për gjatë gjithë këtyre muajve, ishte që unë ndryshova katërcipërisht, besoj edhe si njeri, se
fillova të kem më shumë besim tek vetja, fillova të shoh që diçka që mund ta ideoja mund të zhvillohesh siç u zhvillua. Fillova edhe në ditët pa make-up të ndihem shumë e bukur dhe të vlerësoj njeriu që jam dhe të ndihem një vajzë më e rritur, më konfidente, pra ndryshuan shumë gjëra. Dhe kur kur nënvizoj krenari apo mburrje, do të thoja që unë, sinqerisht, besoj që kur vendos zemrën, mrekullit ndodhin, nuk ishte thjesht sepse e bëra unë. Ka që është e gjitha. A mund të ketë fillim më të mirë 2018 se kë? Pas publicitetit të rikthehemi. Jemi rikthyer duke folur për modelet frymëzuese, për shembujt që në 2018 dhe jo vetëm, do të na duhen të na ngren pesh në momentet vështira, të zymta në ditë me shi, për të menduar që del dielli edhe lind lule dielli. Megjithëse ishim tek lule dielli, po bëj pak poezion se duke Albana në studio pastaj fillon frymëzohet. Apo ti bëj një pyetje se kam pyetur fakt. Thashun në mos Albana ti do e merrni emisionin sot. Jo, kjo është e fundit. Ka filluar konkurrenca. Jo se ti të kuqa pastaj ndej këtej. Nga të erdhi ideja e lulës diellit? Nuk e di, mendoj se u gjend në mua, me sinqeritet, nuk kam një shpjegim të saktë. Do më thënë frymëzim. Unë, mami im gjatë fushatës më dha një shpjegim. Edhe më tha nuk është rastësore. Ke pasur qef që e vogël, ndoshta si lule? Unë kam vjetur me një nishanë në stomak, që në gjanë si lule dielli, dhe kur pas kam qenë e vogël, shkoja në plazh tek njerëzit dhe vizatoja bishtat e lules dhe shkoja e thoqa njerëzit do një lule. Dhe mami thotë që s'ka ndodhur asisht, sepse tashmë më duket se je rritur, je bërë për të martuar dhe vazhdon të pyesësh njerëzit a do një lule. Po jap një shpjegim. Shpjegim nga që pas ka qenë i shkruar. Ndoshta nga që kjo është dhe piktore një ngjyra lule dielli ka kështu. Jo, u gjend në mua dhe nuk e di, duke menduar diellin, dhe duke menduar fëmijët që këto kishin sigurisht që këtë... Po dhe si lule është shumë e bukur lule dielli, do më thënë, ka shumë jetë. Po, edhe kemi, konceptova atë kopsën në mes, e qepura është në form plusi dhe me idenë gjithmonë do të kemi një produkt plus, sepse gjithmonë mendoja që përveç bluzeve unë do të realizoj dhe gjëra tjera, si kurse u bën arushat, dhe si kurse mund të bësh në fakt gjithë shka, mjafton që t'ja ta shosh bamirësisë fushatave. Gerta, se je duke ndjekur turin edhe Albanën tërkohën... Po pres, kur do vizatoj kecat e mi? Kecat me një lule dielli aty. E di çfarë ka menduar një gjë për në veri. Po duhet gjetur dhe vendi. Ja, ke Gerta. Se në filmat e Harry Potter përmendet Shqipëria dhe përmendet malet e Shqipërisë. Dhe mund të bëjmë një lule dielli me dritë. Dhe mund ta vendosim në një mal, ky është një projekt që mund t'i propozohet atyre që po na ndjekin dhe që janë qeverisje, drejtim shtetit, dhe duke e bërë publike dhe duke e përmendur si vendi që është përmendur në librat e Harry Potter, atëherë njerëzit mund të vinë dhe ta vizitojnë dhe kështu është një formë prapë për të krijuar fonde. Do me thënë... Do ta bëjmë nga rruga kur shkon nga Rësheni për Kosovë. Ka rruga ti? Kështu që Agnesa kur të kaloj, Po. do ndalë. Kështu kecat Ka kostranda, ka kombet. Gerta, si e ndjen ti në zonën ku jek? Jemi ne solidar? Unë po dëgjoj me vëmendje Albanën dhe mendoj se suksesi i Albanës është se ajo e ka marrë vetë në dorë situatën. Ka zbritur nga studiet televizive dhe ka shkuar në spital. Ka parë realitetin me sy, i ka bërë duart ta quajmë pis me punë pis. Duart s'bëhen kur pis me punë, por kur merresh realisht dhe prek vetë me dorë një punë, ajo ta jep rezultatin në fund patjetër. Neve jemi shumë solidarë si popull, por duhet të gjejmë njeriun që na e kërkon solidaritetin, duhet të gjejmë besimin, sepse jemi solidarë, po jemi difident. Jemi popull difident, sepse kjo është deformim, mendoj, historik, apo deformim genetik, nuk dita përcaktoj se nuk është por... Do më thënë popull i vuajtur, cili është zhgënjur nga autoritetet si për ti dhe i bën të kenë defident, do më thënë tjenë... Në rast se ne kemi besim, besimi është ta nisim 2018 me besim që do ta bëjmë më të mirë Shqipërinë këtë vit, duke nisur nga një lule dielli, me një kec, me një biznes. Tani aty ke kecin, ndalim pak se mbetëm gjatë të lule dielli dhe do flasim prapë me siguri. Te keci, më tregu pak vështirësitë?
Patjetër që ka vështirësi, sepse unë nuk jam në biznes kush e di se qa, por nuk kam bërë ndonjë nismë kush e di se qa, por... Se po më thoi pak më herët se... Jo, ideja është që biznes. Ti po më thoi pak më herët jemi në kufit e mbjetesës. Pra që arrin familja të siguroj jetesën. Neve ka 7 vite që nga 2010 që e kemi nisur këtë aktivitet, ishim më shumë tani jemi më pak, kemi mbështetjen e prindërve të tim shoqi, por për të bërë një biznes dhe një aktivitet nuk mjafton biznesi, aktiviteti, duhen edhe kushtet rreth e rrotull, duhet që oazi ku unë jam, oaz në thojza, të jetë i mirë ushqyer nga të gjitha anët. Ne jemi një organizëm, nuk mundet vetëm një ishull të jetë në rregull, duhet i gjithë sistemi të funksionojë. Si reagojnë bashkëtarët e tjerë të zonës ku je ti për shembull? Shiko, bashkëtarët janë xheloz? Jo, kërkoj falje publikisht, kur dhite mia bëjnë i dam aty në fshatin tim, sepse kjo është problem nga njëherë, që futen në bërrusha, por janë gjëra që kalohen. Ato nga lumëturia e bëjnë. Janë gjëra të kalueshme dhe... Unë nuk e di, po kemi pasur ka qenë një program me ide, do you have an idea, me njerëz që sillen ide dhe ishte një zonë që merrej me kecat dhe nuk ishte skenë më të bukur, ai keci e ndiqte nga pasatë. Po, e kam parë unë, është ajo që është nga Durrësi. Nga Durrësi. Ferma Amalthia. Bravo. Dhe, se më vinte emri, raporti që kishte keci i vogël, ajo i thoshte ec, ai ecë mbas asaj. Ajo i jepte qumësh me biberon, fëmijë. Domethënë, dhe ishte... Po, neve kemi Llapushin. Llapushi është keci që na rrin në rrotull të shtëpisë, ushet aty me misrin e pulave edhe... Po pse ja ke vënë emrin Llapushi? Sepse ka veshët kështu, ka veshët vajza ime e vogël e quhen Llapush. I thonte mamit, ku është Llapushi? Mami im që Rimamuras, mami im kishte ardhur atje nuk njifte Llapushin. Shqyr thashë gjetëm Llapushin, thasë unë. Personazh Llapushi. Po keni vetëm jo, keni vetëm është 7-8 muaj. Keni vetëm një Llapush apo? Një Llapush është një. Ja, fis Llapush. Jo, Shiko se na tolerohet se një janar është. Kemi vetëm një. Llapushi ka veshët aq të mëdha sa ti vëmë një lule dielli? Jo, nuk e ta marketojmë. E dashur iden. Llapushi do të kaloj rrugës. Do kaloj rrugës, po tjetë. Mirë. Sa krerë ke aktualisht? Aktualisht kam 250 krerë. Nga 100 krerë në fillim... Shumë shumë, se thua pastaj se biznes. Nga 100 krerë që kemi pasur në fillim, ka dash zoti ato pjellin. Dhe bëj nga një keshtuar. Investimet, ai feedbacku nuk ka qenë se ti tash i ke hapur një biznes dhe do bësh lek, o burra, nuk pritet lek. Ne kemi jetuar, kemi mbajtur familjen si fillim. Pastaj rezultatet kanë filluar që këtë vit të shikohen, jemi çdo vit pak më mirë me hapjen e Emilingonës. Gjithatë kur flet për biznes, nuk e pse investon gjithmonë vetëm kursimet, edhe ato të ardhurat që gjeneron. Mund të marrësh kredi, sa lehtë është për zonën tuaj që të gjeneroni kredi dhe ndihmë të tillë? Nuk më pëlqejnë kredit, sepse mua më vjen keq ta them, jemi në një terren aq të pasigurt sa nuk kam besim të marr. Nuk do të rrezikosh aq shumë sa të zerohesh dhe pastaj të kesh pamundësi për ta përballuar. Krejtë e pamundur, do të pres që ta blej vet atë traktorin që dua ta blej, pa kredi. Por se dua të kthejmë pak te solidariteti. E para një ke bërë një gabim shumë të madh, nuk na ke sjell pak djadhije. Dhe mund ta provonim edhe të dinim si ta provonim e të thonim sa i mirë ishte. Me ani me përshesh. Po ta falim se fillim viti do ta rregullosh brenda 2018-s, besoj. Mendoj se për këtë vit është mbaruar prodhimi. Më lej këto ta kishte. Kemi një nga Gjirokastra tani kishte sjellë çempion. Ja i disesh më mirë. Rubiku nuk mbahet për bujar shumë? Jo, ne jemi shumë bujar. Mirdita është një vend që mbahet për bujari. Mendoj në tërësi. Si funksionon, vërtet? Gështenjat në mbaruar, s'ka gështenja. Jo, ka marrëdhënie me biznese, me dyqane, restorante, ku e tregton? Tash, ne kemi, do me thënë, nuk prodhojmë aq shumë sa të dalim jashtë Mirditës, apo ne aty në zonë kemi ca restorante të vogla që kemi marrëdhënie me to. Por është i gjithë produkti është i shitur. Ajo çka bëjmë ne shesim pas një lloj problemi, pasi është bërë garanci, viti i parë ishte pak problem, tash është gjithçka më mirë. Tani, qumshti i dhis, prodhimet e dhis në përgjithësi janë të shtrenjta jashtë, janë delikate, kanë disa parametra, si ja del, po të kishim mundësinë të kishe një certifikat, do arrinte t'i kalonte të gjitha këto parametra dhe standardet? Mendoj se për momentin jo, sepse ne na kërkohen standarde, por s'na jepen mundësitë për t'i realizuar standardet. Kështu që kur të më kërkosh standarde, më jep standarde.
Mi ofro standardet që unë t'i realizoj standardet. Po më thoj pak më herët që të marrë certifikatë për shembull duhet të shkoj me 1 kg djath në Shkodër që të marrë gulën. Ato janë analizat që kërkohen analizat për të tregtuar Po këtu s'ka djathin laborator për shembull. biofizik për BE. Neve një laborator që është në Shkodër. Është në Shkodër dhe është. Unë do të shkoj me djathin në Shkodër Po ky është laborator për tregtim brenda vendit, për jashtë që thot Turiani për bërë në Itali, se di nga i rasti, duhet të shkosh në Itali, më thënë praktikisht është e pamundur, ndërkohë që terreni shqiptar mund të si dhe me prodhimin sa mund të ketë ferma aty. Mund të prodhoj shumë mirë edhe për BE, dhe pse BE ka probleme të tjera. Nëse fermë në Has e ka bërë një gjë të tillë apo ka çuar jashtë për certifikim. Është certifikuar. Ndihmohen nga Ka forma ndihmohen nga organizata të ndryshme, por unë është të rregullojmë një herë mrena aty ku jemi. Të kalojmë mirë ditën, thuaj. Të kalojmë aty, të rregullojmë aty ato standardet që kemi aty, sepse na mungojnë ca gjëra jetësore. Ty të duhet një marketing shumë i mirë dhe ti mund të bësh, sepse ti vetë je personifikuar me atë lloj biznesi. Turi ka filluar këtë vit edhe si menaxher. Menaxher kam qenë te pronë tjetrit. Menaxher figurash, kështu që Gerta Po pra, merë, prandaj po them, me një konsulencë të mirë. Që mund të ndodhë, do ishe së shëdhit. Me një konsulencë të mirë ti dhe me një kredit të vogël, do të bësh shumë. Më ke vënë mes 2 gazetarë. Pikturoj Albana Abik dhe ishesi. Ti vem, tashi, lëkurat e dhis time, duhen gjë për çantat e tuja? Ja, ore kur them në emision, o ti tashi solidariteti. Solidariteti pastaj flasim për lëkurën e Agnesit. Solidariteti, përsa i përket Falkos si Brama, është një nismë me cila unë nuk e dim ku do shkoj rezultate, është një gjë që unë e bëj për qef tani, mund të rezultoj një gjë shumë e madhe, shumë e mirë, po kjo ta lëm kohës. Solidariteti me personazhet publik. Domethënë, unë jam ndjerë, e kam bërë një status, por nuk besoj që ka pasur shumë efekt. I kam kontaktuar dhe nuk më ka thënë njeri jo për të ma reklamuar. Dhe unë e di që ka një vlerë X monetare që unë nuk do të kisha mundësi t'ja u pagoja gjithë, njërës me si Albana që kanë shumë aktivitet. Është një qok që ta bëjnë ty si Turi, duke menduar personazhin tënd televiziv, po s'ka rëndësi, nuk janë të detyruar fare. Albanën puna nuk e lidh fare me mua në kontekstin e punës, se nuk është, domethënë, ka një shfaqje vetë, ka një jetë ndërtuar e tjetër. Është një ndihmë që po ta japin. Po absolutisht nuk një dorë. Story madje që tani po shohin më shumë story se sa postimet. Ka qindra dhe dua ta them që dhe njerëz që nuk kam kontakt, se ata 30 veta mund t'i njoh personalisht, po ka shumë veta që nuk i njoh personalisht dhe ja u nisa dhe nuk më tha asnjëherë dhe kjo është totalisht solidare. Nuk ka asnjë. Mua më kërkove gjë që bëj është sepse të dy, Turin dhe Orindën i kam ndjekur ndër vite dhe di që ja kanë dalë me forcat e tyre dhe fal talentit tyre dhe gjithmonë njerëz si këto, çfarë të jetë mundur do ta bëja gjithmonë. Turi, mua s'm ke kërkuar ta bësh herë apo s'do t'ja dish për ata 36.000 sa kam unë nuk të hyj në punë. Po ja ti e ke me ndryshe, e ke me emision. Po ja ti e ke tepër serioz. Unë e kam serioz. Maksimumi del vetëm gjysma e profilit melodis, edhe kaq nuk del më shumë aty ose domethënë ne jemi solidar dhe mbi të gjitha unë kur shofi det bukra, unë bëhem solidar dhe kështu mendoj që dhe tjerët bëhen solidar. Unë vetë kam kontaktuar Albanin, kam thënë kjo është një gjë shumë e bukur. Dhe vazhdo, e di shumë mirë se nuk e dija që do ishte sot. I kam shkruar SMS, vetëm vazhdoje këtë nisëm nga hiçi, se pash atë dhe kur mendoj që do vi një uaj atje dhe do thotë ç'është ajo gjëja atje që është në për mure, do i them që është një gocë e cila ka bërë këtë gjën dhe jam i bindur që ai do e çojë fjalën diku tjetër. Domethënë boll folëm që morë për merremi me politikë. Mjafton t'japim nisma. Njerëz që po vizitonin Shqipërinë me rastësisht në rrugë, unë takoj një mikeshën time violiniste, e cila ishte me një maestro që kishte ardhur nga Franca dhe ai nuk e dinte që unë dhe grupi im po bënim këtë punë, këtë projekte dhe gjithçka dhe tha qa janë këto lule djeli, qa janë këto lule djeli, se më të shmenën, të shohem, gjithë që i lule djeli ke hoteli, dalë rrugë lule djeli, qa po ndodhë kë, qa po ndodhë shumë të shtetë që provoka ka që lule djeli. Unë së pari tash të flasa mos flasë se kyqen ka i mërzitur, kyqen ka gati i qorur nga nervat. Pastaj fillova t'i them që shiko, janë një grup të rinj që këto lulet e djelit i kanë pjesë të një projekti. Që i ka marrë unë më qafë. Të gjithë, jo, këtë e tash në fund. Të gjitha këtë lule djeli do të jenë në dispozicion të njerëzve që ti mundësojnë ato dhe të ndihmojnë një spital në Shqipëri. Ai tha, më trego pak më shumë, tell me more about it. Edhe unë fillova t'ja shpjegoja deri në fund dhe në fund tha,
Okej, tha, tani ndryshova mendim të shkoj t'i puth të gjitha lulet e diellit, edhe unë në fund i tha. Jo s'ka nevojë, "Dhe vetëm jam bli." unë të shok të mi. Ose jo s'ka nevojë mos i puth, vetëm bli. Vetëm bli. Solidariteti, Agnesa. Si është në raport në Kosovë, në Shqipëri, në hapësirën shqiptare? Besoj që në përgjithësi jemi shumë solidarë, sidomos ata cilët kanë pasur vështirësi në jetët e tyre, ata që ndoshta kanë pas varfëri në fëmijëri dhe pastaj janë ngritur dhe kanë arritur të kenë sukses. Mendoj që ata ja dinë më shumë sikletin që mund ta ketë tjetri në rast që nuk ka para, nuk ka përshëndet, nuk ka për ushqim apo gjëra të tjera, edhe mendoj që ata janë njerëzit që janë më solidarë. Edhe në përgjithësi, siç folëm edhe më herët, besoj që jemi shumë solidar, edhe në Kosovë bëhen shumë projekte, sidomos në fund vit. Jam edhe vetë pjesë e disa projekteve të ndryshme të bamirësisë, edhe me produktet e mia. Përgjegjësia sociale është shumë e zhvilluar në Kosovë se në Shqipëri, përveç disa firmave ndërkombëtare të famshme të përfaqësuara këtu, pjesa tjetër, përgjegjësinë sociale kanë të eklipsuar, do të thonë, mos në të pazhvilluar. Ka shumë biznese të cilat ndihmojnë shumë aktivitete, ka edhe shumë njerëz të cilët ndihmojnë mirë, po nuk tregojnë që po ndihmojnë. Ndonjëherë ndihmojnë vetëm për vete dhe nuk duan të thonë sepse vinë edhe të tjerët ju kërkojnë akoma më shumë, edhe ndonjëherë problem. Po, ndonjëherë vinë edhe njerëz të cilët ndoshta nuk kanë vërtet nevojë dhe kërkojnë. Abuzues të mundshëm. Ka edhe shumë abuzues, por në përgjithësi unë mendoj që japin më shumë se sa që tregojnë. Pastaj janë një pjesë tjetër që ndoshta tregojnë më shumë se sa çka japin, mirë po kur është çështja tek personazhet publik, siç është Albana me iniciativën e saj, besoj që patjetër duhet të bëhet shumë publike që t'i frymëzojë edhe të tjerët që të japin. A je rritur e pasur apo je rritur e varfër fëmijë? Jam rritur shumë e varfër, prandaj e kam shumë parasysh për të tjerët dhe gjithmonë mundohem që t'ju ndihmoj me aq sa kam. Edhe me brandin tim të çantave që nga fillimi gjithmonë kam dhuruar çanta për iniciativa të ndryshme. Personazhet e tjerë showbizit për këtë punën e çantave, femrat, si kanë reaguar, kanë suportuar? Shumë pak, jashtëzakonisht pak. Sepse kanë qenë xheloze. E dijekte. E dijekte. Do të thënë edhe i lavdrove pak. Edhe ja dhe një shuplak. Se a ju ke kërkuar të ta reklamojnë, a ju ke dhuruar çanta dhe i ke kërkuar të postojnë profilet e tyre, se duhet edhe një menaxhim këtu se. Sigurisht që nuk e kanë mendje. Sigurisht që po. Unë gjatë vitit nuk kam arritur të shoh ç'a ndodh në rrjetet sociale shumë pak, se vërtet nuk kam patur kohë. Por, varet si ata shonë, për shumë nëse do të kisha një linë çantash me emrin Agnesa, Albana, çrënsi ka, do t'ja sillja Ilvatarës me shumë kënaqësi, do t'ja bëja dhuratë, do t'i thoja të lutem, s'ka gjë, pse ti nuk merresh fare me rrjetet sociale, mjafton ta postosh ti, se pastaj e ripostoj unë dhe unë i tregoj gjithëve që Ilvatare ka këtë çantë, për shembull, ky është një menaxhim i mirë. Sigurisht që po. Besoj mua ta postojnë të gjitha. Ka që kanë postuar, për shembull, unë i kam dhuruar një çantë Dua Lipës dhe ajo e ka postuar. Derisa ju kam dhuruar çanta personazhe Dua Lipës, Rita Ora. Dua Lipa. Derisa ju kam dhuruar personazheve të tjerë të Kosovës dhe Shqipërisë dhe nuk e kanë nxjerrë fare. Mua s'ma ke dhënë. Do ta jap. Po me çfarë si janë përgjigjur, apo nuk pse kanë thënë nuk e bëjnë apo? Tash varet si e bën. Për shembull, unë nëse të njoh ty je personazh publik të kam mike, atëherë jeti ajo e para që do ja dhuroj një çantë. Dhe pastaj është përgjegjësia jote ose obligimi yt nëse e poston apo jo. Dhe nëse ti nuk e poston, pastaj mua më vije keq që të them, është gjë që e dim gjithë si funksionon. Ma dhuron një çantë, unë duhet ta postoj. Po jo kërkoja. Pastaj çantat janë edhe goxha të shtrenjta, kushton edhe prodhimi, kështu që nuk kam aq shumë mundësi që të ju dhuroj aq shumë, sepse janë të shtrenjta. Të jap një shembull personal me Agnesën, unë nuk e kisha thuar dhe shfa im, nuk kisha, domethënë, e njihja Agnesën, por nuk e dija që ishte kaq seriozisht me këtë biznesin. Dhe live në emision e kisha përballë. Dhe, domethënë, ishte për patentën e misit, edhe ndërkohë doli natyrshëm dhe te biznesi, dhe unë u çudita live që kjo ishte aq serioze dhe e kuptova që e bënte shumë mirë dhe mbas emisionit mora informacion sepse ka një lloj paragjykimi që tani tentojnë të bëjnë, duan të bëjnë brade ndërkombëtare etj. Mora informacion plot që Agnesa kishte 3 vjet që e bënte dhe vazhdonte serioze me atë biznes. Kështu që ka një lloj, është dhe tregu shumë i vështirë. Dhe kur paragjykon dhe ti, imagjino ç'bëjnë meshkujt e tjerë. Jo, nuk e kisha, domethënë seksist si paragjykim, e kisha edhe në kontekstin që është treg shumë i vështirë, ndërkohë që ja ka dalë, derisa ka 3 vjet dhe vazhdon biznesi qëndron, do të thotë që ja ka dalë, dhe bravo i qoftë, nuk është
bësh një brand çantash? Unë jam mësuar me paragjykime që nga fillimet e mia me spektaklet e bukurisë, kështu që jam e mësuar me ato që gjithë nuk i vdes ka pusjeshe kjo të derën. Paragjykojnë si e femër me njëherë nuk do arrish asgjë. Absolutisht. Kush ka paragjykuar më shumë Agnesa? Kush mendon? Meshkujt, në përgjithësi meshkujt, femrat gjithë paragjykojnë. Pa dallim gjinje. Por për mua kjo është një motiv akoma më i madh për t'ia u dëshmuar të kundërtën. Po shqiptarë që jetojnë jashtë, e kanë ndihmuar më shumë? Jo aq shumë sa kanë mundësi. Unë kam filluar biznesin tim në Amerikë, atje ka shumë biznese shqiptarësh, të cilët janë shumë të suksesshëm, mirë po megjithatë ndoshta është ai momenti kur ti vetë nuk e ke arritur suksesin e madh, gjithë dyshojnë. Mirë po në momentin që ti ke arritur sukses, gjithë duan të bëhen pjesë e suksesit tënd. Kështu që unë kam filluar të shes në një vend shumë të mirë në Amerikë, që është një dyqan që ndodhet në Soho, të cilët edhe sikur menaxhojnë dizajner, dhe ka dizajner nga Amerika dhe nga e gjithë bota. Dhe këtë e bëra vetë sepse ata më kishin parë dikun me siguri online, ndoshta edhe përmes Instagramit, dhe ata më ftuan. Dhe kur unë arrita vetë... S'kishte të bënde me shqiptarët? S'kishte të bënde asgjë me shqiptarët. Dhe kur unë arrita vetë atje, atëherë filluan shqiptarët të më kontaktonin. Sepse vetëm, ndoshta është edhe në përgjithësi, kur të tjerët besojnë në suksesin tonë, ose kur të huajt besojnë në suksesin tonë, atëherë edhe shqiptarët e vlerësojnë më shumë. Kemi edhe rastin e këngëtarëve Rita Orës, Dua Lipës, vetëm në momentin kur ato janë bërë shumë të famshme ndërkombëtarisht, atëherë edhe ne kemi filluar që ti Kjo është shumë interesante. Para 3 javëve besoj e njëra ime në Amerikë më thoshte që në playlistën në 3 vendet e para në Amerikë ishte Dua Lipa, Rita dhe Beppe Rexha. A është rastishme kjo, apo? Nuk e di, duhet ketë diçka në genin tonë që është pjesë e menaxhimit thua? Jo, vetëm aq. Nuk e di pse, besoj në një lëvizje tjetër që nuk jam aq e guximshme sa ta them në ekran. Nuk e di pse, besoj në diçka tjetër. Lobit pan shqiptar që domethënë që po investohet në Washington, domethënë këtë kontekst e kja bëj. Shqipëria element kryesor. Flasim për lobet fuqishme financiare që ta mundësosh këtë. Jo, se kesh në 3 vendet e para, 3 shqiptare. Ato janë të treja talente të konfirmuara, domethënë edhe talenti i tyre i ka çuar aty, por shumë është e rëndësishme në të tilla dimensione suksesit kesh menaxhim të mirë dhe ka patur gjithmonë shqiptarët apo shqiptaria talente, por them se kemi ardhur në një moment pjekurie. Pjekurie vërtet. Kështu që le të themi, kjo është gjë fantastike. Absolutisht jo, ishte impresionuar. Rita Ora i rezistoi Jay-Z, ndarjes nga Jay-Z-a dhe e arriti. Dhe vazhdon të mbetet në tre. Mbështeti Anglia në këtë rast sepse ishte talent, nuk është vetëm lobi apo idea, koncepti që ne mund ta aludojmë në këto momente, por ishte vetë Anglia që mbështeti talentin e vet, sepse nuk është se varet gjithçka nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, muzika ka lind në Angli. E vërtet, po të arrisht, jo, ka të drejtë, po të arrisht të ndahesh nga Jay-Z, në kuptimin të ndahesh nga menaxhimi i tij, është si aktorët që po flasin tani për Harvey Weinstein dhe të përjashtohesh komplet nga industria. Dhe Rita tani ato po flasin se plasi skandali, po asnjë s'do guxonte të fliste më përpara. Siç nuk kanë folur. Kështu që Rita Ora nuk e di eksakt. Nuk e di nëse ke lexuar letrën e Salma Hayek. Rrëfimi i saj ishte për Weinstein ishte fantastik, por edhe i dhimbshëm kuptimi që pse s'folë atëherë. Po nuk kanë guxuar se atëherë për ato ndoshta më rëndësishme ishte karriera. Kështu që tani që flasin, mirë bëjnë që flasin, që bëjnë shembull një person me idenë të mos përsëritur. Sepse nuk do munden më të tjerë ta bëjnë të paktën në nivelet. Jo në nivelet e Rita u diskutua shumë. Ai ishte sui generis, se ishte manjak i smur fare. Po s'ishte vetëm ai, ka një shpërthim bumë. Charlie Rose që ka tronditur botën gazetarisë në Amerikë. Janë të skandalizuar, apo Matt Lauder, shumë të tjerë. Historia e botës ka njohur skandale dhe me vetë presidentët për atë punë të lloj e lloj. Presidenti shkonin me qef. Themi ke këto hallet tona të vendit tonë të vogël. Mësuese Majlinda, si është situata e solidaritetit me kategoritë më në nevojë në klasën auditore tek nxënësit? Se që ndjeshmëria fillon që kur je fëmijë kam përshtypjen. Po, unë do thoja të njëjtën gjë që ne vërtet jemi solidar. Edhe unë i referoj momentit të përmbytjeve kohët fundit. Edhe i janë bashkuar kësaj nisme me kontributet tyre si mësuesit edhe nxënësit. Kontributet si në vlera monetare, edhe në ushqime, në veshmbathje, dhe janë bërë pjesë e kësaj gjë. Do të thonë jemi solidar dhe fëmijët janë të ndjeshëm ndaj kësaj dhe janë të gatshëm për ta bërë.
Mirë, kjo nuk ka për... Dhe kjo është një gjë me shpresë, dhe më thënë që është shpresëdhënëse për ne. Nuk i shohin me një lloj për çmim ndoshta për buzje ose me... Jo, absolutisht. Jo. Ato fëmijë që nuk vishen njësoj si të tjerët. Ne kemi pas në brezin tonë, po ne vim nga vitet më parshme, kur nuk visheshim po aq mirë sa të tjerët, se si të shikone këto gocat që kishin xhinse. Janë aktualisht në për auditore këto probleme? Jo, ajo është zbutur disi. Dhe më thënë, pakton unë jam në një gjimnas që synohet ana e dijes ose ana e rezultateve më tepër se sa të jenë këto lloj paragjykimesh. Tani paragjykimet njerëzore janë gjithmonë pjesë, por nuk janë dominante. Pra, kjo besoj që nuk ndërhyn tek ajo pjesa e solidaritetit, apo ne vërtet jemi solidarë. Si popull, edhe kur të rinjt janë solidarë, për ne është një gjë shumë e mirë. U edukohet dhe në tekste shkollore dhe literaturën që marrin? Të jenë solidarë me tjerë? Përgjithsisht në shkollat nëntëvjeçare, po. Në shkollat nëntëvjeçare, po edhe përgjithsisht kur ka projekte, ose projekte kurikulare, ose midis klasave, debate, me tematikat caktuara, po bëhem pjesë. Edukohet të qenurit solidar me dikë ta ndihmosh në nevojë, apo fitohet gjatë eksperiencës, gjatë jetesës, gjatë viteve, si e mendon? Unë mendoj që një edukatore shembullore. Unë mendoj që janë të dyja. Do të thotë ndjeshmëria njerëzore lind me ty. Pastaj mënyra se si ti rritesh, normal që lë atë gjurmët e veta. Pra, mendoj që janë të dyja. Në çfarë familje je rritur, çfarë edukate, sa ata kanë qenë. Unë mendoj fakt që edhe ato çfarë tha Agneza ka të drejtë. Sa më të varfërt kanë qenë të janë rritur aq më shumë bëhen solidarë me aq më shumë ndjejnë dhe janë gati. Familje të varfërt të drejtë. Jo, dakor. Në kuptimin ndodhe edhe ky varianti, nuk është e thënë. Nganjëherë mënyra se si pasurohesh rrugës në kuptimin pasurisë se si mendon në jetë, kjo të bën të sillesh edhe të veprosh. Kështu që unë nuk është se jam rritur në një familje të varfër, kemi qenë 5 fëmijë, jam rritur me një familje relativisht të paktën ke mesatarja ose pak mbi të, por ja ku gjendem sot, le të themi duke ecur prej një viti në një iniciativë që po ecën dhe po zhvillohet mirë. Kështu që s'është e thënë nganjëherë për herë të jetë nga kjo. Madje unë besoj që kur ke, atëherë dhe ke çfarë t'japësh. Kështu që ka një balans, le të themi, nga të dyja anët. E vërtet. Se ndonjëherë ata që kanë dhe nuk duan t'japin, ata që kanë më pak japin më shumë, është dhe personale në fakt ajo. Po pra, rrugës nganjëherë ndodhin gjërat që ti thjesht. Varet edhe në çfarë thana pastaj sa e rëndë është ajo ngjarje për të cilën duhet solidarizohesh, pra varet edhe nga rrethanat. Mirë, në pjesën tjetër do kërkoja secili nëse ka një histori prekse nga iniciativat e tyre që do ta ndaj me publikun, po Albana e the pak më herët që nuk e di nëse do t'jepet karriera do të vënë diskutim që thuash duhet zgjedh tani midis vokacionit Lule Diellit edhe karrierës televizive. Po erdhe në këtë zgjedhje. E di se këtë do zgjedhësh? Unë kam qenë në zgjedhje të tillë kur zgjodha televizionin përpara artit vizual ose pikturës, sepse kur pikturoj ka shumë njerëz që arrin ta menaxhojnë shumë mirë, por unë kur pikturoj të paktën hutohem. Kaloj në një gjendje tjetër, le të themi, mendore, psiqike, emocionale dhe hutohem, nuk dua as të flas. Kështu që ekranit të do të jesh i kthjellët, i përqendruar, zgjuar me pak fjalë. Kështu që unë nuk arrita ta gjej kurrë balancën mes këtyre dyjave. Edhe kur kam ndaluar gjatë këtyre viteve që kam pikturuar, le të themi, jam ulur para telajos, ka qenë koha kur mund të kem patur 2-3 muaj pushim që e dija që do ri më këmbësha edhe një herë dhe do isha e kthjellët edhe një herë. Dhe po flas sinqerisht, nuk po bëj shaka në këtë që po them. Tashmë në një iniciativë të paparashikueshme që shkoj pozitivisht dhe me idenë që po shkojmë në të gjithë botën, sigurisht që sa më shumë të zhvillohet dhe të rritet, aq më e madhe do të jetë përgjegjësia dhe puna, dhe për këtë jam koshciente. Mua zemra po më çon në këtë drejtim. Kjo nuk do të thotë as pak që unë do të lë më një televizionin, madje ëndroj dhe planifikoj që të bëj një ditë Ellen DeGeneres show, se ai është i preferuari im. Kështu që një ditë do ta bëj edhe atë dhe shpresoj të arriti menaxhoj të dyja bashkë. E mendon veten një ditë drejtoria e madhe e një fondacioni ndërkombëtar? Tashmë jam drejtim të një fondacioni shqiptar, që është You Are a Sunflower, dhe arsyeja pse e titulluam dhe në anglisht është për të shkuar ndërkombëtar. Edhe e mendoj, nuk ka asgjë të pamundur në gjërat mira. S'ka asgjë të pamundur. Gjithçka mund të ndodhë, duke filluar nga kjo ditë e parë. Nga kjo ditë e parë 2018-s. Rikthehemi pas publicitetit. Jemi rikthyer
mirë, në pjesën e fundit, modeleve frymëzuese që kam pasur sonte në studio, me Gertën do ta nis, edhe ndoshta do ta mbyllim po për momentin. Ka një histori nga gjithë kthimi yt nga La Sapienza e Romës, e kthimit në Tiranë që do dohet ta ndaje në Shqipëri. Nuk e di, në Tiranë nuk vendoset mos rrihet, kthehesh të shkoje në fshat. Do dohet ta ndaje me publikun. Mendoj se kjo është një histori më vete. Nuk ka nevojë për... Në një episod nga ato... Episod... Përveç sakrificave të përditshme që nuk të bëjnë as pak me humor, të regoj diçka me humor që na ndodhi, neve kemi vështirësi shumë të gjejmë bari. Edhe në një rast, 10 erdhën na humbi bariu në mal. Kështu që... Po ta gjoj me biktë, do thot ujku direkt, do mendoj që ka ngrënë ujku. Kjo është një histori që ndodh, ne i marrim gjërat me sportivitet, u gjet bariu, edhe... Po ditë erdhën... Jam kërtaj ku, kështë të përkëm. Nuk e jo, kështë se erdhën vetë ditë pa bariu. Po erdhën ditë në darë... Mos kishë ndonjë baresh kom shimoj. Ka qëlluar që e ka zënë gjumi, ka ndodhur më shumë se një rast tani. E keni endet punësuar të bariu? Jo. Ki po flet diku tjetër. Mendoj se kishte zënë gjumë, shkonte që durante 10, flinte gjumë, një larguar 10 dhe s'ka ditur që të orientohet më. Por përveç këtyre historive që ne qeshim dhe i marrim me sportivitet, pas këtij aktiviteti tim të vogël qëndrojnë shumë sakrifica personale dhe familjare, por kjo nuk na bën që të ndjehemi pesimist. Do të doja që për të gjithë shqiptarët kjo 2018 të ketë si piperi pak optimizëm, sepse optimizmi mendoj na bën mirë të gjithë dhe na ndihmon që të ecim më mirë. Mirë. Shumë mesazhe mirë është. Turi, në i bari që s'është kthyer? Jo, u kam një histori me një zonjë e cila djali vet është autik. Regji, unë e kam pasur dhe në emision, se ai ishte 3 personazhe, isha unë, Noizi dhe këngëtarja e Veriut, ajo famshme. E muzikës, cilës muzikës, na e oriento pak? Nga Tropoja, ajo. Breçani? Jo, Breçani. Breçani. Kishte këto ishin 3 personazhet të kërkëngjes, po pra. Edhe ai duke parë Oktapodin, kishte filluar të imitonte mua dhe thoshte fjalë. Dhe kur erdhëm të takuan, ai më shifte mua dhe më prekte, të më thënë dhe gëzonte. Kjo ishte një pjesë e emocionit. Në fakt, dalim të modeli frymëzimit, historia asaj gruaje, mamas së tij, dhe më thënë, ajo kishte 5 fëmijë, 6 fëmijë, 2 kishte jashtë, 4 këtu, kishte edhe Regjin, që ishte me i vogli, buri ishte larguar nga jeta, dhe jo vetëm që nuk kërkoi asnjë gjë, thjesht do të që vetëm Regjit më takonte mua, dhe nuk shifje dozën e viktimizimit, nuk viktimizoi. Ndërkohë atë ditë mua më dhimbte koka, domethënë më dhimbte koka, dhe ria dëgjoi atë dhe ajo ishte shumë e lumtur që në fund çfarë bëra, më thjesht i takova, nuk kurse bëra asnjë gjë të madhe. Dhe kur shifja që ajo fliste për jetën e saj me një lloj sikur nuk i kishte ndodhur asnjë gjë, ndërkohë jeta e saj e parë në optikën time ishte maksimumi dramës si mund përjetoj një nënë vetëm me 4 fëmijë, pa punë, me një djalë autik. Imagjinote atë merrnin vetëm 180.000 lekë sa marrin ata. Dhe mesazhi i asaj që thoshte, jo thoshte, unë jam shumë energjik, unë nuk i zgjas dorën as kujt, unë thjesht dua një shkollim më të mirë për djalin tim, asnjë gjë tjetër, dua që Regji të ecë në jetë, të përmirësoj, të evoluojë. E pash dhe ishte tronditse fare, domethënë ngela dhe nuk e mora veten për 3 ditë, për ishte të vërtetës, nga mënyra se si fuqia dhe vetëm dëshira për të bërë gjëra, dëshira për ta parë të gotën gjysmë plot, këto duken mesazhe si patetike, po ka shumë njerëz që jetojnë atë përditshmëri, neve media duhet të japim më shumë akses këtyre njerëzve, këtyre modeleve, mea culpa unë i pari, domethënë boll me këtë vulgun që prodhon politika, që prodhon show business, e kemi është derdhur kupa, thash duhet gjejmë hapësirë te këta njerëz që japin modele dhe ti trumbentojmë. Domethënë kjo është ka shënjuar vërtet domethënë gjithë të kohë
që bëj këtë punë. Po dhe pa dyshim, rastin fjalë shërben edhe jo vetëm pa diskutim të ndimosh si rast, po më tepër duhet bërë presion institucioneve të lëvizjes. Po, ne kontaktuam Ministrinë e Arsimit, s'po i them, kontaktuam Ministrinë e Arsimit, sepse atë djali nuk e lejonin të shkonte në shkollë. Pra, këtë duhet të ushtrosh presion tek institucionet. Domethënë, kontaktuar nuk e di, duhet të jetë zgjedhur. Po ka nevojë për një psikolog veçantë, po ka nevojë patjetër për ndihmë. Prandaj po them që duhen marrë si raste dhe intervista me unë nuk mund ta quaj, unë e quaj atë filozofin e rrugës në Elbasan, është një zotëri i cili ka humbur gjithë pasurinë e tij, ai ka 20 vjet. Fatkeqësisht ai nuk pranon të futet në një shtëpi që i kemi gjetur sepse duhet të jetë traumë, ai do të rri vetëm afër rajonit policisë, ka frikë se mos e rëmbejnë, duhet të jetë. E kam parë atë intervistë dhe jam impresionuar shumë nga inteligjenca e atij zotërie. Ai ty ka dalë vetëm 20% e inteligjencës së tij. Të jemi sinqert, ai ishte njëri super i formuar, domethënë problemi i tij, një njeri që nuk tradhtonte me atë dashurinë për kombin, ai thoshte unë për Shqipërinë do luftoj thotë sepse toka është e imja thoshte, nuk është toka e këtyre që e keq përdorin politikanëve. Edhe ajo ishte mbresëlënse se si të jetosh në mjerin të plot. Dhe të kesh krenarin, që e shqiptarët e bizit... Çfarë shtëpie i gjetët? I gjetëm një shtëpi me qera, pa ai nuk do të lëvizi. Me qera dhe nuk do të lëvizi? Nuk pranon ai, jo, t'ja pagonim ne qera. T'ja kishë gjetë një shtëpi me qera afër rajonit. Po s'ka pra, do më thënë nuk do t'ipi... Pse do t'ripi kërështë ka psikologjike ndihet i... Ati kanë marrë parat. Do më thënë, ja kanë vjedhur parat, duhet ta kenë rraur, nuk e di diçka ka ndodhur në 90-ën, një gjë e tillë, ai ka 20 e ca vite, dhe ai qëndron vetëm ose te spitali, tek dera e spitalit, se mendon që po të jetë afër. Merë shërbim më shpejt? Kështu është në psikozën e tij e krijuar perceptimi, domethënë. Dhe nuk vjen në Tiranë absolutisht, nuk pranon të shkojë në sisteme, domethënë as në azile, as një. Domethënë, edhe ajo ishte shumë emocionuese. Prandaj them që duhet të shkojmë tek njerëzit e thjeshtë, sepse njerëzit e thjeshtë kanë ndonjëherë shumë energji pozitive se çdo ministër, kryeministër, kryetar opozite që mund të kemi vërdall. Realisht mund të të mbushin me pozitivitet dhe të japin. E të thua pasaj që hallet e mia janë sheku i larg halleve të vërteta të njerëzve. Ka një arsye që shqiptarët dalin sipërfaqe dhe mund të jenë këta shqiptarë që rrinë hije zakonisht, nuk i nxjerrim ne që nuk i nxjerrim ne. Ja ku gjenda ai mes rrugës dhe turi e gjeti dhe dha një mesazh, sinqerisht edhe unë e kam parë dhe beso më se jo, jam përpjekur të kontaktoj me autoritetet e Elbasanit të marrë vesh informacion. Ne kontaktuam bashkinë e nuk pranona se shkojnë në punë. Po, që të në një formë në një tjetër të bëja diçka, nuk e di, sepse tashmë unë jam duke u marrë me qytetin e Elbasanit, me spitalin rajonal atje dhe thash, unë shkoj pash këtë dhe thash çfarë mund të bëj. Ne i gjetëm edhe kush do e ndihmonte, po ai ka specifikat personale që i ka përmendur. Në këtë rast nuk do të ndihmohet dhe kjo është vështirësi edhe më e madhe. Kjo është problem tjetër, po them, tek ato që më ka shënjuar mua. Albana, ti ke pasur mundësi për shkak të ndihmës që ke çuar dhe në spital me fëmijët në një episod me ta? Janë ata të vetëdijshëm për ndihmën që po u jep ti? Ose prindrit e tyre? Fëmijët janë vetëm të gëzuar sa herë na shohin aty. Nuk është se e dinë që një pajisje që erdhi pak në ata të vegjëlit, se ka edhe fëmijë të rritur aty, ka edhe fëmijë 2-13 vjeç, 15, 16, që duke kaluar ndoshta ditët më të vështira. Dhe sigurisht që kanë mësuar, e din, kanë dhe Instagram, rrjetet sociale që i shohin pak a shumë, kanë një informacion. Po unë shoh ata që janë më të vegjël që thjesht gëzojnë. E kupton, nuk është se një fëmijë nuk e dallon nëse dikush është i pasur apo i varfër, nuk e dallon nëse dikush ku diun ka një ngjyrë të bardhë apo një ngjyrë më të errët lëkure, nuk i dallon disa gjëra një fëmijë. Një fëmijë dallon dhe ndjen dashurinë. Kështu që kur i shoh që buzëqeshin vinë na përqafojnë me vrapë dhe kanë këtë dashurinë, është lumturi shumë e madhe, domethënë. Kjo është ideja. Për lëkurën e Dhis Gertës nuk morëm përgjigje, që mos ta mbyllim emisionin. Pa bërë pak shkrirje biznesesh. Në 2018 do ta konsiderojmë. Jo, realisht në punën tënde ka ndodhur një episod që mund të lidhet me një shqiptar që jeton diku jashtë, apo me një klient, apo me një qytetar? Mund të ndaje me ne? Do e ndaja një histori që është më shumë nga kjo ana e bamirësisë. Sa Agnesa bën dhe shumë bamirësi, po pasi se s'flet shumë. Se u tregua modeste. Varet, mund të bësh bamirësi të llojit të ndryshëm ndonjëherë edhe pa dhënë asgjë, dhe kjo që do t'rregoj tani është një e tillë. Vitin e kaluar, në fakt para më shumë se një viti gjysmë, ambasadori i Shqipërisë në Kosovë më ftoi për të prezantuar një event bamirësie që po bënte ai. Ai kishte takuar një vajzë e cila ishte e verbër dhe pikturante. Dhe donte të bënte për të një ekspozit dhe bëri një event shumë të bukur për një vajzë e cila quhet Ylka Berisha.
Dhe unë shkova aty me shumë kënaqësi dhe në të njëjtën kohë kur je pjesë e aktiviteteve të tilla, edhe ndoshta shkon për t'i përkrahur, por në anën tjetër edhe vetë frymëzohesh akoma më shumë. Dhe kaloi më shumë se sa një vit dhe më ftuan për një aktivitet tjetër në Prizren, po bëni një videoklip për disa persona të cilët nuk shihnin, nuk dëgjonin apo nuk flesnin. Dhe ishte një projekt shumë i bukur që ne personazhet publik duhet të bënim gjuhën e shenjave barabar me ata që nuk flisnin. Edhe aty takova atë vajzën, Ylka Berisha, e cila kishte dëgjuar që do shkojnë në qytetin e saj dhe kishte ardhur për të ma bërë një surprizë. Edhe mua më bëri jashtëzakonisht e lumtur ajo që kishte bërë ajo për mua, por sepse në një anë unë kisha shkuar për të ndihmuar ata dhe dola më e kënaqur ndoshta edhe unë se sa ata. Dhe ishte një moment shumë i bukur sepse jemi njerëz të cilët nuk flasin, nuk shikojnë, nuk dëgjojnë, por kanë shumë motiv për jetën, ndoshta se sa edhe ne. Edhe kërkesat e tyre ishin aq modeste, aq të thjeshta, për shembull nga ato që një vajzë e verbër thoshte që dëshira ime jetësore është të kem mundësi të dal vetë pa e ngarkuar nënën time që të vi me mua. Dhe janë shumë gjëra që ne i kemi çdo ditë dhe nuk i vlerësojmë. Andaj do doja që për 2018 të ishim më shumë mirënjohës dhe falendërues për gjitha ato që kemi. Pra sa kemi. Shpeshherë kërkojmë gjithmonë më shumë dhe nuk arrim të ndalemi një moment, të shijojmë ato që kemi, po dhe të jemi falendërues për aq sa kemi. Dhe Ilva, janë prekse këto biseda, po gati ata që na ndjekin nga shtëpia thonë, "Oh, okay. So what? Keni ndonjë gjë tjetër për të thënë?" Pra, jo, po varet si edukojmë në ata. Çfarë modeli për shembull, më thonë, "Po si Adelti shikon gjithto, si Adelti takon gjithta." Unë nuk jam fare e fortë. Unë kur bëj një analizë gjaku mbihet gati të fikët, për të mos thënë më karan të fikët. Por forca u gjend ka dhe gjitha gjërat u bëkan dhe vazhdo të buzëqeshke akoma dhe më shumë. Për shumë, unë pas një vrulli pune gjendesha studio televizive që në normalitet nuk isha në gjendje fizike të mbaja sytë hapur dhe gjeja veten me një super energji, madje më të fortë dhe më të përqendruar dhe më efektive se më parë. Pra, gjitha këto gjëra nuk duhen parë në këtë sensin, shumë mirë, po mirë tani të ndrojmë qik stacionin? Pra, këto gjëra janë pjesë krejt naturale të secili prej nesh. Se si e aktivizon njëri, se si e aktivizon tjetri këtë segment, atër mbetet gjithmonë vullnet lirë. Kush e bën, është për të përshëndetur. Kush nuk e bën tani, do të ketë gjithjet në vetë një shansë për të bërë diçka në favor dhe në të mirë. Në radhë parë më besoni, të vetës së vetë, sepse do të ndihet gjithmonë më i lumtur, siç tha dhe Agnesa, edhe më i pasur, më njëri i sigurt, më njëri. Absolutisht. Po dhe kjo pjesa që po pastaj po shkojnë në një ekran tjetër. Pa diskutim, ka hapësirë, ka ekrane tjerë që ofrojnë gjithçka tashmë. Dhe shpesh herë cilësia nuk shkon baraz me numrat dhe me shifrat e mëdha masive dhe ky është një tjetër problem që përballet media. Unë e thash pak në fillim të emisionit kur e ftova Gertën, më tha jo, tha jam shumë e lodhur me këto portalet, nuk dua të vi fare, vlerësoj shumë ftesën, po ti më the pak më herët portalet, ngarkesa që çkaktojnë ata. Jo, po përmendja ditën e parlamentit, sepse dikush preferon ta përkthejë një situatë në një titull vetëm për të marrë klikime dhe ne të gjithë si njerëz me profil publik kemi hasur këtë vështirësi që kurse këto portale tashmë po marrin vendimarrje për reputacionet tona të ndërtuara që fëmijë në këtë drejtim, kështu që personalisht, ka një moment totalisht i injoroj, sikur se kam përshtypjen 80% e shqiptarëve, sepse gjëja e parë që tashmë thuhet është, a është vërtet ky lajm i vërtet, dhe mua për këtë më vjen mirë. Që këtu që janë në krizë besimi. Ka filluar ta dyshojnë, kontestohet kjo çështja e qenurit vërtet apo jo. Malinda, kemi një episod frymëzues nga nxënësit? Ose nga marrëdhënia juaj me ta? Po, sigurisht ne kemi episode, sepse ne marrim energjinë e tyre për ditë. Thjesht punosh me rinin, paktën me adoleshentët, merr për ditë energji. Por unë do të veçoja këtë punën e madhe që të paktën, ose detyrë, le të themi, që tjetë gjithandej edhe për televizionit, që të promovojnë vërtet modelet. E kam vërtet këtë si shqetësim, sepse ne përballemi për ditë me atë mosh, e cila ne mundohemi që t'i japim atyre atë ndjenjën e punës, t'i edukojmë ndjenjën e punës, gjithçka rrihet përmes duke djerur djerës edhe duke bërë një punë të vërtet, ndërkohë promovohen, ka raste kur janë promovuar, paktën gjatë gjithë tyre periudhës së tranzicionit, promovuar modelet cilët e kanë nisë nga hiqja ose janë lançuar
pa arritur diçka në jetë. Nga thua diçka konkrete tani? Jo, absolut nuk e kam për diçka konkrete. Një nxënës që është bëri famshëm diku jashtë ose këtu në Shqipëri? Jo. Se nga Samiu ka dalë shumë. Nga Samiu ka dalë plot, prandaj po them që ne insistojmë tek ajo që Samiu na ka marrë qafë, më duket se na qeverisin shumë Samiu. Por modelet që ofrohen, pra duhet të jenë vërtet modele të mira, të jenë modele frymëzimi dhe vërtet modele pune që gjithçka arrihet me punë, kjo është vërtet në ndihmë të edukimit të vërtet të fëmijëve. Pastaj ngelesh në momentin e moralizimit, ndonjëherë dukesh moralizuese kur ti i thua që shiko se kjo arrihet vërtet me punë, në një kohë kur ai shef X model që në fushën e artit apo në fushën e politikës, ne e dim, ka shumë njerëz që kanë ecur pa merit. Edhe kjo duhet patjetër jo vetëm me shkollës, pra, jo vetëm me shkollës, edhe gjithmonë njeriu i punës i duhet hequr kapelja dhe këto modele duhet të jenë frymëzuese për nxënësit gjithë cilën ne e bëjmë në shkollë, edhe duhet jemi në të njëjtin le të themi atmosferë edhe nga media, nga portalet, nga Është e tepruar po thuhet që në Shqipëri njeriu i punës trajtohet pak si budalla? Jo, nuk do ta thosha në njeriu i punës trajtohet pak si budalla. Jo, s'është e vërtet fare. Njerëzit e punës, njeriu i punës do dalin mbi ujë gjithmonë, njerëzit që punojnë shumë janë të gjithë suksesshëm, të gjithë të arrirë dhe të gjithë. Edhe meritojnë respektin e shoqërisë, pavarësisht raporti me sa të punën preferuar janë nga politikanë apo të tjerë. Me punën nuk do të thotë që të gjithë do duan të jenë në linjë të parë dhe të kudigjon të dalin të trumbentojnë. Punë do të thotë edhe një njeri i cili ka vetëm po themi një element X, showbiz, edhe aq ka dhe për aq punë sa bën, edhe atë e ka arritur. Dhe ato që paragjykohen, jo repistat, jo gocat e bukura, jo femrat, dhe aty ka 1000 femra që zhvishen, po vetëm njëra ka diçka të veçantë që e arrin atë. Dhe kështu që kush punon, unë mendoj që kush punon ja del gjithmonë. Mund mos t'ja dali që ta arrijë atë 100% që ai dëshiron, po nga puna nuk e ka gjetë gjenjeria që më tepër të jetë budalla. Njerëzit që punojnë janë gjithë. Po jo se di si do të ishte e kundërta e kësaj. Për shembull, nëse do të konsiderosh budallën ata që punojnë, po ata që s'punojnë, kush janë? Dembelës? Se jo. Gjetja kam unë perceptimin që zakonisht njeriu në punës tuaj e quajnë ama s'ka gjesh i zoti ai kështu. Punon. Ndërsa ai që gjen shortcut dhe gjen rrugët e shkurtra. Këtu thonë që se ai është i shkatët ditë bëj pisliqe. Në këtë e kanë. Ai që bën të bisliqet edhe që gjen është me i zotin. Po, kjo është metodike e njohur në vendin tonë, ose kush ja futi tjetrit, ai është më inteligjenti, në fakt, nuk është kështu. Kush vjedhësh inteligjent, kush vjedhësh i zotit, bravo i qoftë, ja futi bëri 1 milion euro për një vit. Domethënë, këto funksionojnë dhe i marrin si modele suksesi. Ai vërtet i fiton 1 milion euro në një vit, për shembull. Edhe ai tjetri nuk i ka fituar. Ky është rezultati, por kjo nuk e bën këtë më dëgjuar apo më fituar se ato janë standarde personale, domethënë. Pse përbën lajm që një person të kthehet dhe të jetojë në fshat në Shqipëri? Përbën lajm. Se nuk përbën lajm. Një person nuk ikën nga Tirana në fshat. Po se fshati nuk është cool. Ç'do bësh në fshat? Në fshat me ditë, domethënë është të kthehesh. Nuk është të rrin vetëm të kthehesh në jetën e stërgjeshit tim. Ti do të jesh në fshat, sepse ke vokacion. Dhe jemi aftueshëm inteligjente për kuptuar që në 2030-ën Shqipëria do jetë me agroturizëm dhe do jetë agrikultura, do jetë biznes parsor dhe fitim prurës. Dhe ti këtë e di që tani, ne vetë të tjerët që se dim, jemi budallë i rastit. Ti je inteligjente se po investon për një gjë. Po ky është lek i fituar në kohë. Në Shqipëri ka një perceptim që lekët duhen bërë shpejt. Në një kohë kur të gjithë investojnë si të shkojnë në Paris dhe të bëjnë një foto, ta postojnë dhe të intrigojnë, ti shkon dhe praktikisht me mundësitë tua me mundësitë të tua, ke ngritur një biznes që ka impresionuar gjithë. Tani, çudi është ta themi të vërtetën, se, siç po thoja, si të kthehem unë në jetën e stërgjyshit tim, dhe dalë bie fjala. Po, secili ka rrugtimin e tij në jetë. Kur bëhet 60 vjeçën, me është tjetër gjë është për të kthyer për çep. Atëherë është për relaks mendje. Nuk është se duhet të shkojmë gjithë në fshat tani edhe të themi fshati mrekulli. Jo. Jo, fshati s'është mrekulli. Me thënë drejtën është shumë bukur, mua m'pëlqen. Është bukur për një turist. Është bukur për shkon si turist. Parketuar është problematik. Problemi është, domethënë, ti je mjaftueshëm inteligjente për të kuptuar që është një model biznesi që ne të tjerët nuk e shohim tani dhe këtu janë njerëzit që bëjnë kalimin nga 0 në 1, domethënë bëjnë evolucionin. Domethënë po ka shumë biznese që ai në Lezhë Mrizi Zanave, ai djali nga Hiçi, nga Italia, merri aty dhe filloi Italia nuk është Hiçi.
Jo, kuptimin që ai e mori eksperiencën. Erdi në hiç, në një vend anonim, që nuk atje mbrapa diellit i bin atje, dhe ai zotëria tani ka kthyer një super biznes. Nuk është mbrapa diellit shumë, se ai gjeti, madje, ai u tregua shumë inteligjent me këtë, sepse përdori gatime tradicionale, i bëri një PR të mirë. Për zhvilluar gjithë zonën pastaj, se ka vënë gjithë zonën në punë. Agroturizmi. Kur kthehesh në fshat kështu, ja blen të kthehesh në fshat, domethënë. Ja, siç mendoj unë për shembull, duke vrarë mendjen me këto çfarë po merrem, duke dashur të ndihmoj spitalet, fëmijët, në zemrën time kam fort për shembull në vendindjen time të bëj një gjë. Aty s'ka as një spital, as poliklinik, është një gjë tranzit për një rast të jashtëzakonshëm, se tashmë kanë filluar të shkojnë shkurt drejt në Kosovë, sepse janë shumë ngjitur. Edhe duke vrarë mendjen, po mendoja, okay, çfarë mund të bëj unë nëse një ditë për shembull gjithçka do shkojë global, do kesh shumë të ardhura që do të mlidhen në ndihmë të Shqipërisë edhe shqiptarëve. E di çfarë, një gjë akoma më të zgjuar, duhet bërë një azil pleq në Valbon. Do të ishte super biznes. Do të ishte jo për biznes, do të ishte një promovim i Shqipërisë. Unë nuk mendoj për biznes, të paktën. Po ta marrim me tjerë to biznes. Jo, meqense ti e pas ke ndarë mendjen. Albana, çfarë rapporti ke me paran, në përgjithësi? Sinqerisht, s'dua të tingëlloj naive, por nuk jam impresionuar nga paratë. Edhe pse në jetë ende jam single, dua të marrë një burr të pasur, që të paktën një gjysmën e pasurisë t'ja çoj për bamirësi. Kishim plan të hapur Albana. E kemi këtë Albana do për 2018, një burr të pasur, që bëhet gati që gjysmën e pasurisë ta çoj për bamirësi. Do të ishte mirë. Vetëm se tani askush nuk përballet me këtë vërtet. Nëse kjo ndodh, vetëm 10% dua unë. Meqense po i bëjmë publike këtu. Edhe po përpiqem të marr pak nga instiktet e turit për biznes, se edhe unë si Albana jam në nivele që e vlerësoj parana që të mos pa diskutim jo, do dohet kisha patjetër do dohet të çam më shumë. Keqë juve tani mirë jeni. Ne nuk po ankohemi, po kërkojmë më shumë. I falenderoj sinqerisht për këtë bisedë krejt veçantë që nuk besoj do e bëjmë më gjatë 2018-s. Do na marrë dinamika e aktualitetit dhe çështjeve politike, por unë në këtë të voglën time do përpiqem gjithmonë të dal nga. Më lejo të them dhe unë dy fjalë, ishte kënaqësi të isha në studio personalisht me ju. Ju drejtojmë në këtë formë sepse ju respektoj dhe ju vlerësoj shumë si një ndër gazetaret më të mira që ne kemi. Realisht unë nuk kam dalë shumë shpesh nga ekrani Top Channel për shkak të kohës limituar dhe ruajtjes dhe mbrojtjes një imazhi që me të drejtë nganjëherë është domosdoshmëri. Është ndër të pakta dhe të rrallat herë që unë kam dalë nga ekran, së pari sepse ju vlerësoj ju personalisht. Dhe së dyti u gjenda shumë komode në çfarë do i ofronim teleshikuesve sonte. Falenderoj shumë. Albana Osmani, Gerta Loku, Turian Hysko, Agnesa Futhaj dhe Majlinda Ziu, ju uroj të gjithëve një vit të ri të mbar dhe sa më shumë suksese. Një vit i mbar edhe për ju, për gjithë. Mirupafshim, natë e mirë.